Europian. Pranimi nga Republika Çeke që ka dhe presidencën aktuale të Bashkimit Evropian. Kosova nuk arriti që ta marrë liberalizimin e vizave. Brenda aktivitetit ne do të kemi vendime pozitive. Një raket Iskander ka shpërthyer në Kramatorsk. Internet shtaftik 8 të shkallës së Richter ka goditur Turqin dhe Sirin. Dramat njërzore janë në moment vërtet në dhatë. Funerali i shtetëror në nder të mbretëreshës Elizabeta e 2. Ka pasur 2 minuta heshtje në të gjithë Britaninë e Madhe. Në një kohë kur politika prodhon kaos, është nevojshme të shohim për te lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është e nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit të vjetër drejtësisë. Edi Ramën e mbron dhe Temaltin Dumani. Në një kohë krizash, kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më një herë. Ata kanë zënë karrigën. Ti mbajnë karrigën. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2 CNN. Për 8 akuzuarit e përfshirë në dosjen e konvencionit të sterilizimit në shëndetësi. Për këtë çështje në burg po mbahen zëvendës ministri i shëndetësisë Klodian Riepaj dhe biznesmeni Ilir Rapaj, të cilët akuzohen për shpërdorim detyre e falsifikim dokumentash, ndërsa ish-ministri Ilir Beqa hetohet në detyrim paraqitje. Ndër të tjera në ditë arrif të ndiqni. I dërguari amerikan në Prishtinë Gabriel Escobar i la disa porosi kryeministrit Kurti për zgjidhur çështjen e dinarit serb, sipas këtij vendim po kërcënon deri në krizë humanitare serbët. Ai konfirmoi marrëdhëniet e krisura me Kosovën. Presidenti francez Emmanuel Macron paralajmëroi Europën të përgatitet për luftë në mënyrë që të garantojë paqen. Ai bëri thirrje shteteve anëtare të mos e braktisin Kievin, pasi fitoria e Putinit atje do të rrezikonte Europën dhe do çonte në zero kredibilitetin e Bashkimit Evropian. Në Rusi ka nisur votimi për zgjedhjet presidenciale që kanë një kandidat dhe fitues të vetëm, Vladimir Putinin. Teksa qytetarët në 11 zona kohore rreth vendit do të votojnë për gjatë 3 ditëve, sondazhet sugjerojnë se 71-vjeçari gëzon mbështetjet e lartë për shkak të luftës në Ukrainë. Hamas i ka dorëzuar Izraelit një plan për armpushim që përfshin lirimin e pengjeve në këmbim të qindra të burgosurve palestinez. Izraeli thotë se do të shqyrtojë propozimin edhe pse e cilëson atë si jo realist. Falënderuar, ju përshëndes. Mirë se vini në A2 CNN. Ky është ditar informativ i mesditës. Ne jemi me një përmbledhje të zhvillimeve kryesore. Prokuroria e posaçme mbyll hetimet për dosjen e konvencionit të sterilizimit në shëndetësi, duke ia dërguar dosjen gjykatës. SPAK pritet të komunikojë akuzat 8 personave të përfshirë në këtë çështje, mes të cilëve dhe ish-ministri Ilir Beqaj. Deri tani për konvencionin 100 milionë euro në arrest me burg janë lënë ish-zëvendës ministri Klodian Riepaj dhe biznesmeni Ilir Rapaj. Ndërsa Beqajin, prokuroria e posaçme e ka lënë në detyrim paraqitje. Nëse gjykata pranon kërkesën e prokurorisë, Riepaj dhe Rapaj do të gjykohen për akuzat e shpërdorimit të detyrës, falsifikim dokumentash apo mashtrim, ndërsa ish-ministri Beqaj për shpërdorim të detyrës. Për shkak të vendimit të gjykatës kushtetuese që pezulloi procesin, paratë destinuara për ish-pronarët u kaluan shtresave në nevojë, bashkive dhe Federatës Shqiptare të Futbollit. Pas gati 8 vitesh nga miratimi i ligjit që i hap të rrugë kompensimit e ish-zotruesve të pronave të sekuestruara gjatë regjimit komunist, më pak se 3% e tyre janë dëmshpërblyer. Parat e përcaktuara për kompensimin e ish-zotruesve të pronave të sekuestruara gjatë regjimit komunist gjatë vitit të shkuar i kaluan shtresave në nevojë bashkive dhe Federatës Shqiptare të Futbollit. Kjo për shkak të pezullimit të ligjit për trajtimin e pronës dhe përfundimin e procesit të kompensimit të pronarve nga gjykata kushtetuese. Se vendimare gjykatës Strasburgut
dhe vendimare i gjukatës kushtetuese e ka kthyer çështjen edhe një herë në nivelin 0 për të. Kjo është pjesa e parë. Të dhënat nga Agjencia për Trajtimin e Pronave në raportin e vitit 2023 tregojnë se që nga nisja e funksionimit të saj në 2016-ën e deri në fund të vitit të shkuar, janë dëmshpërblyer financiarisht 821 nga 26.091 ish pronar përfitues. Kjo ndodh vetëm për këtë arsye, sepse shteti nëpërmjet ligjit i ka bërë presion pronarëve shqiptarë dhe i ka thënë, ose merrni kaq sa t'japun, merrni 20% vlerës, leni mu 80% tjetër dhe hik thyrë një qafën, ose unë që ja parët ndryshë. Si afat për kompensimin e ishpronarve, ishte lënë vitit 2025, por duke qenë se procesi nuk i përmbushi objektivat, a i do të shtyhet edhe me 5 vite të tjera. Jemi përball një udhë kryqi, në cilin dashje pa dashje nga ka futur me bindin e plot, ligjvënësi shqiptar, që në vitin 2015, kur hartoi ligjin 133. Të dhënat nga Agjencia e Trajtimit të Pronave tregojnë se gjatë 2016-s, kur edhe nisi procesi, u paguan më shumë se 1.8 miliard lek për kompensimin e ishpronarve. Shifra u rrit në gati 2 miliard gjatë 2017-s për të vijuar më pas me një trajektorë rëndëse deri në vitin 2020. Kjo javë nisi mes negociatash, por si po mbyllet, zhvendosemi në selinë e Partisë Demokratike me Anesi Bajramemaj, në sjell zhvillimet më të fundit, ka mbledhje apo jo, ka ritakime të demokratëve sot Anesi, a priten negociata edhe për gjatë fundjavës, si është situata? Situata në fakt është e qetë, ende nuk ka njoftime për takime mes palëve politike, por nga ajo që kemi mësuar se negociatat pavarësisht se nuk janë zyrtare dhe nuk ka pas mbledhje publike, kanë vijuar edhe gjatë ditëve të fundit, por ende nuk është arritur një produkt konkret, pasi palët janë ende duke detajuar pikat në të cilat duhet të bien dakord e më pas që të mblidhet konferenca kryetarëve, e më tej të kalohen të gjitha vendimet në një seancë plenare që është që pritet të jetë ajo e 21 marsit, por mund të ketë edhe një seancë shtesë gjatë javës së ardhshme, nëse në konferencën kryetare do të bien dakord palët që të ndryshohet kalendari i punimeve në kuvend dhe të kalojnë të gjitha vendimet që do të merren mes Partisë Socialiste dhe grupit të rithemelimit mbështetës të zotit Barr dhe zotit Berisha për të pasur një produkt final të gjithë negociatave që janë zhvilluar në javët e fundit për ato kërkesa që ka pas opozita sa i përket ngritjes së dy komisioneve timore, por edhe të reformës zgjedhore që tashmë është një fakt që nuk do të jetë më komisioni posaçëm, por gjithçka do të bëhet në një nën komision me 4 anëtar, ku 2 do të jenë nga majoranca dhe 2 nga opozita. Gjasat janë gjithsesi që të ketë edhe negociata të fshehta, edhe në kryesinë e kuvendit, pra larg vëmendjes të medias, apo jo Anesi? Ka pas negociata të fshehta në fakt gjatë ditëve të fundit, vetëm par dy ditë më parë Gazmend Bardhi është takuar me Lindita Nikollën dhe Bledi Çuçin, edhe pse ky nuk është bërë një takim publik, por sërish është një fakt që këtë dy grupimet janë takuar, por ende nuk është arritur produkti që të dy palët kërkojnë. Është në negociata sa i përket objektit të komisionit timore, por edhe të gjitha detajeve për ngritjen e këtyre dy komisioneve, gjë që Partia Socialiste duket se është shumë hermetike sa i përket dhe diskrete sa i përket pjesës së ngritjes së komisioneve, nuk pranon që të ketë një hetim të zgjeruar, por nga opozita kërkohet që të jetë një hetim sa më i zgjeruar dhe të përfshihen sa më shumë persona, pasi janë dy kauza shumë të rëndësishme për opozitën, siç ajo e sistemit Teams dhe koncesionet shëndetësie që kanë qenë prej muajsh të lakuara në media dhe opozita i ka pasi kalbeteje në gjithë aksionin e saj në parlament dhe qësoli dhe kaosin parlamentar që zgjati për rreth 5 muaj. Do ta shohim do të jetë fundjavë pushimi apo negociatash në vijim. Faleminderit Anesi për raportimin. Dhe ne mbetemi tek situata politike, si po mbyllet kjo javë dhe si lexon atë se çfarë po ndodh prej javësh Arbi Agalliu, deputeti i Partisë Demokratike. Mirë se vjen. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Agalliu, negociata, bisedime, dialog, bashkëbisedim, si e quani ju atë se çfarë po ndodh me socialistëve dhe rithemelimet të paktën në dienin e medjave prej dy javësh? Shiko, ka në politik të negociosh, të bësh dialog, të bësh marrëveshje, është gjëja më normale. Pa. Por do duhet të bëhet me disa parime dhe duke u bazuar në disa të vërteta.
Ajo që fatkesisht tregoj kjo lloj ta quaj marrveshje, nuk është gjithë tjetër vetëse nga njëra anë kolekte grupi të ri themelimit kuptuan qartë që me atë rrugë që kishin nisur nuk shkonin gjikundi, nuk kishin asnjë mundësi për të bërë opozit, sepse të bësh opozit do thotë të denoncosh, të vendosësh përpara përgjegjësisë ata të cilët marrin akte ligjore apo ata të cilat nuk janë në interes qytetarit, apo ata të cilët vjedhin dhe abuzojnë. Dhe po të shikojmë në këto 5 muaj, 6 muaj, në Parlamentin Shqiptar kanë kaluar ligje shumë të rëndësishme, duke filluar nga buxheti 7 miliard euro, ligji për zonat e mbrojtura etj., të cilat kanë kaluar pa asnjë diskutim. Pra, gjithë kjo rrëmuj krijoi avantazhin që qeveria të kalonte pa diskutim ligjet. Por përgjegjës për këtë jeni dhe ju. Amendament e patët, por mund ta diskutonit në Parlament, pavarësisht rrëmujës dhe kaosit. Tani, një pyetje, pse janë përgjegjës? Se më thoje përgjegjës. Deputet jeni dhe ju. Po, mund të ishit në Parlament, edhe mes kaosit dhe opozitës. Edhe njerë. E para kemi qenë në Parlament. Mund të hapësh pamjet filmike dhe kemi qenë në Parlament. Por nuk keni diskutuar. Po ku të diskutoj? Të ypi nga Saljani të kaloj tek Flamuri, nga Flamuri tek Albana, të vërtetojmë edhe një që kemi pejalli nga Majmuni, këtë do doni të bënim. Ne nuk kemi bërë këtë. Ne kemi bërë që në media, konferenca për shtypë me që ngelëm tek buxheti, kemi denoncuar në mënyrë periodike me disa dalje në ditë të gjithë pjesën e buxhetit. Por nuk kemi këtu, jemi për të thënë, për të folë për të marrveshje. Dhe çfarë ndodhi është që kolekte e rithemelimit ose mbyllën një marrveshje të fshehtë që në parlament të bënin këtë rëmuj për të kaluar ligjet më të rëndësishme, dhe njësh një variant, ose variantit tjetër është ndërkomtarët i kanë trequr vëmëndjen në mënyrë radikale për të ulur në parlament. Dhe s'cila është mundësia për të ulur në parlament, është që të marrin një nga, po themi për mos ta bërë skifo gjithë skenën, për të marrin një nga komisionet që ata kanë kërkuar. Dhe dy komisione, po ndalemi më pas. Po të vëshëre, ka marrë dy komisione. Një është koncesioni në shëndetësi, që po të vini re, SPAKU është duke përmbyllur hetimet, dhe ja ka quar gjykatës, është për të përmbyllur hetimet, dhe ka një individ si Beqaj, i cili është lëshuar nga kryeministri Rama, dhe po të shikoni Rama thot, atë që SPAKU e ka mbyllur, atë individ që unë e kam nxjerr në rrugë, i bini dhe ju tani, dakord? Dhe për Timsin, që në fund të ditës, avionët që janë ngritur që këtej, pa tjetë që janë ulur diku, dhe organizatat partnere kanë informacionin e plot. Ato që nuk mori opozita ishte pjesa e Megonigali, ishin investime strategjike. Por këtu ka dhe një... Dakor, po s'mund të ngrien 8 komisione dhe ti more një herësh, mund t'i marri në një moment të dy. Mund të ngrien dhe 80 është e drejtë opozitës, dhe këtë të drejtë ja ka mohuar, aj sa burime ka dhe burime t'janë, dhe këtë ja ka mohuar kjo mazhorancë. Unë në ditën time të parë dhe sot mbajt të njëjtin qëndrim lidhur me komisionet hetimore, të cilat janë e drejtë themelore e një opozite. Por nga ana tjetër, po të vini re, ky grupim thotë që drejtësia është e kapur nga SPAKU është e kapur nga Edi Rama, apo jo? Këtë thonë, SPAKU ka kapë Edi Ramën, SPAKU ka fut në burg Sali Berishën, në Ares Shpije. Atëre, për çfarë do komisionin hetimorti, kur drejtësinë pas ka Edi Rama, dhe dihet që rezultati do të dalë si ç'është Edi Rama, sepse për të mbushur mendjen njerëzve nuk ka nevojë. Ne e dimë shumë mirë si vjedh kjo qeveri. E shikojmë për ditë në rrugë, në institucione shtetërore, shohim korrupsionin. Ose do pranosh që drejtësia është e pakapur dhe unë do të çoj materialet të drejtësia. Po. Dhe kjo do ishte logjike. Kjo, pra po do të duhet ta thonë, do duhet të thonë që Sali Berisha është brenda me të drejtë ose ka futë Edi Rama. Ose nëse pranon që drejtësia është e kapur nga Edi Rama, atëre është e kotë kjo që kërkon. E para, e dyta, 6 muaj rëmuj për çfarë? Për këtë? Ky është konkluzioni? Ky është revolucioni? Ky është do ikte Rama? Kjo ishte që do bëni namin e tjere tjere? Tani e nisim. Po tani e nisim. Është fitore për rithemelimin apo ka bërë Rama një hapas? Kjo është fitore për qytetarët shqiptarë që kuptojnë qartësisht interesat politike të grupimeve, të partive politike. Dhe e gjithë kjo bëhet për reformën zgjedhore. Pse bëhet për reformën zgjedhore? Sepse ajo që partia ose ta kthej në invers, i vetmi subjekt politik në Shqipëri, që është pjesë e parlamentit, sepse ka dhe po themi lëvizje jashtë parlamentit që kanë shprehur
po themi propozimet e tyre, por i vjet një subjekt politik është Partia Demokratike, e cila ka mbi 6 muaj, ndjes që ka propozuar, që ka përfatë kërkesa, që ka propozuar, ka bërë propozimet e saj për reformën zgjedhore. Lista të hapura, Shqipëria një zonë, votim në numërim elektronik dhe votet diasporës. Këta nuk kanë asim propozim. Nuk kanë asim propozim të vetëm, sepse propozimet duhet të ishin hedhur në qarkullim, duhet të ishin diskutuar dhe të kërkosh të bësh reform për çfarë, se nuk do lista të hapura, se nuk do të ketë një pesh vota që aty ku ka më shumë vota të djathta, ku ka më shumë vota djathta, deputeti del me 13.000 vota dhe ku ka më shumë vota të majta, deputeti del me 8.000 vota. Pra ky është deformimi aktual i votës. Kjo është po themi pasoj e marrëveshjes 2008-s Rama Berisha, ku majoranca e sotme hyn në zgjedhje me 7 deputet në tavolinë, sepse kemi të disbalancë votash. Ndaj unë besoj që nëse rezultatet e kësaj marrëveshje do të jetë një reformë zgjedhore jo reale, sepse Rama e ka thënë hapur, Damian Gjiknuri e ka thënë hapur në komisionin e reformës, që ne nuk kemi interes, ne jemi shumë mirë kështu dhe kanë të drejtë ata, sepse kështu e kanë skemën e ngjitur për të vjedhur votën, për të abuzuar. Por nga kolegët e mi, unë nuk kam dëgjuar një propozim të vetëm. Janë apo jo të hapur? Po pse me propozimet tuaja do ishte reale dhe me propozimet e rithemelimit nuk do ishte një reformë reale? Ja ta them pse. Sepse to që po propozojmë ne janë ato çka i duhen qytetarëve shqiptarë. Nuk i duhet qytetarëve shqiptarë të vendosë kryetari partisë kush do jetë deputet. Ju duhet ta zgjidhin vetë ata. Këtë bim dakord të gjithë. Deri dje kemi qenë dhe unë pjesë e listës e vendosur nga kryetari partisë. Dhe mund të ketë shumë të tjerë më të aftë dhe më të mirë se sa mua, që njerëzit i duan parlament. Këtë gjë e kanë bërë në 2008-ën, ku nga një majoritar i pasë, ku ne të dy konkuronim emër për emër, kaluam në listat e kryetarit partisë, që ne t'i bëjmë fresë kryetarit partisë. Kjo është ajo. Dhe unë besoj që kjo do duhet të ndodhi. Tjetër, është detyrim kushtetuesve të emigrantëve. Dhe nuk po e thonë, nuk po e kërkojnë. Ka dalë Partia Socialiste me draft, Partia Socialiste thot me post. Po tani këtu ta po vjedhin vota në tavolinë e numërimit me post. Ka njëri që se beson që të vi letra vota nga Athina, nga Gjermania, nga Anglia me post deri në Tiranë dhe të mos ndryshoj, është kjo shisharake. Ndërkohë që ka teknologji sot që e bëjnë të mundur numërimi dhe votimi elektronik në kohë reale. Vonesat në komision, pas 2 vitesh nuk u bë asgjë dhe po mundohet të bëhet gjithçka në 2 muaj. Un po të jap, po të rifreskoj publikut, më saktë jo të personalisht, memorien për të thënë që zoti Ali Beaj ka thirrur 3 herë bashkëkryetarin e komisionit të reformës zgjedhore zoti Gjiknuri për të nisur punimet kjo reformë, që para zgjedhjeve lokale nuk është përgjigje ftesës. Ndërko, 6 muaj para zgjedhjeve lokale nuk mund të bëhen diskutime për procesin për kodin zgjedhor, dhe tani jemi në këto kushte, në bazë zgjedhjeve lokale, ne kemi bërë propozime tona, kemi dalë publikisht, presioni publik, presioni dhe ndërkombëtarve, bëri që të vjetë të filloj procesi i reformës zgjedhore. Por nga asin subjekt tjetër, ne nuk kemi parë një propozim real, sepse e gjitha kjo për çfarë bëhet, Denis? Kjo bëhet që të bëhen deputet me votat e partisë dhe jo me votat e tyre personale. E qartë. Zotja Galiu, kam të drejtë mendoj se ndoshta ndjeni edhe të zhgënjur, pak të siç edhe zotja Ali Beaj është prerur në këtë studio në ditët e vrullshme të negociatave, pazar politike quajtja të se çfarë po ndodh. E ndjeni veten të përjashtuar nga këto negociata apo të vetë përjashtuar? Ne nuk e ndjenim veten as të vetë përjashtuar sepse s'kemi marrë pas të përjashtuar. Ose më sakt, jemi në një farë mënyre të qetë tashmë që marrëveshja e fshet që zjati kaq kohë u zyrtarizua. Zjati me emërimin e zotit Basha si kryetar të grupit parlamentar. Shkresa është e firmosur kohë më përpara dhe mbahet pe nga Lindita Nikolla në. Por Lindita Nikolla vazhdimisht edhe në seanca zotit Bardhi i drejtohet si kryetari grupit parlamentar. Se ka marrë dhurë nga Dirama, më shumë e qartë. Kjo është shumë e qartë. Partitë në përgjithësi kanë grupe parlamentare. Dhe grupi parlamentar është i Partisë Demokratike.
dhe grupi parlamentar nuk përfaqëson interesat e deputetit, përfaqëson interesat e partisë. Dhe nëse do ta dish, grupi parlamentar funksionon me një hierarki të tillë. Kryesia e partisë vendos, merr vendime, bën propozime, miratohen vendimet në Këshillin Kombëtar, flasim për çështje të rëndësishme dhe grupi parlamentar mbron interesat e partisë në parlament. Pa. Që do të thotë, Partia Demokratike ka një kryetar zoti Lulzi Basha, sot, nëse mund të jetë dikush tjetër, po flasim sot, pa. Dhe sot zoti Lulzi Basha ka bërë kërkesë në kuvend për të ndryshuar kryetarin e grupit. Nuk ka qenë firmosur. Ditën që zonja Nikola ka shkuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka telefonuar zëncën e saj në Tiranë. Është firmosur shkresa, është protokolluar shkresa dhe me urdhët e Ramës nuk del dhe nuk ekzekutohet. Kur thoni marrëveshje e fshehtë që vazhdon prej kohësh, po patjetër. Ku ti referoheni? I referohem Ramës me Berishën. Sepse po nëse do kishin marrëveshje, Berisha nuk do përfundonte prej 3 muajsh në arrest shtëpie. Sepse nuk e fut Edi Rama, e fut SPAK, sepse SPAK-u nuk e ka Edi Rama. SPAK-u është, po nëse më thua që SPAK-u nuk e ka Edi Rama, ma thuaj. Jo. Pyetja juaj këtë nënkuptonte. Nëse do kishte një marrëveshje të fshehtë, Berisha nuk do ishte në arrest shtëpie. Minimalisht do të ishte dhënë mundësia për qenit të njëshëm në seancë. Pse? Po më thua që SPAK dhe GKK-n, edhe njërë, SPAK dhe GKK-n e komandon Rama? Jo, nuk e komandon Rama. SPAK-u është një instrument investim i partnerëve tan strategjik SBA, Britania e Madhe dhe Bashkimi Evropian për të luftuar korrupsionin. Atë çfarë fiton Berisha nga një marrëveshje e fshehtë nëse vetë përfundon arrest? Dhe sot ja çfarë përfundon? Çfarë përfiton? Sepse ruan këtë status quo. Që i jep partin Gazbadit. Që ruan këtë status quo për të bërë presion në institucioneve të drejtësisë dhe sot unë gjej rastin të shpreh edhe një herë për të dënuar thellë kërcënimin me jetë që është bërë familjes së prokurorit SPAK nga krimi i organizuar, dhe kjo ndodh pikërisht sepse o politika dhe kryetari i themelimit Berisha akuzon SPAK si organizatë terroriste, dhe kur politika ka këtë retorik, pa tjetër që dhe individ caktor gjenë guximin pasaj dhe të kërcënojnë. Kështu që nderuar, ose do pranojmë që SPAK komandohet nga Rama, ose nuk do të pranojmë. Sali Berisha mund të thotë çfarë të dojë. Unë kam mendimin tim dhe unë besoj fort që SPAK nuk komandohet nga Edi Rama. SPAK është një institucion i ngritur dhe investuar nga ata që janë modeli demokracisë botërore, që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe SPAK sot ka vendosur dhe po vendos para përgjegjësisë ata individ të cilët deri dje quheshin të pa, nuk imagjinoheshin dot. Kemi sot nga momenti që SPAK është bërë aktiv, sepse duhet të kuptojmë me procedurat gati 2 vjet zgjati çështë procedurash për plotësimin e vakancave, SPAK sot ka vendosur para drejtësisë ministra, deputet, zëns kryeministra, ish kryeministra, drejtor, kryetar bashkishe etj. Etj. Pra kjo gjë nuk ka ndodhur përpara. Dhe të jesh e bindur që ndarja midis kolegëve të Partisë Demokratike, një nga elementet është pikërisht si qasja ndaj drejtësisë. Nëse qasja ndaj drejtësisë është që ne ta quajmë organizatë kriminale, personalisht nuk bëj pjesë. Nëse do duhet që ne të jemi një vend antar i NATO si që jemi dhe të aspirojmë për të integruar në Bashkimin Evropian, duhet të mbështetet pa kushte sistemi drejtësisë dhe reformat në këtë vend. Pse e quani bashkëpunim Rama Berisha dhe jo Rama Bardhi, meqense Berisha është në arrest shtëpie dhe i ndalohet komunikimi me të tjerë? Po tani, kjo është pyetje, më thënë, është me vërtet kjo pyetje, po jemi këshu kamere fshet tani. Jo, po jo pyes. Po mendoni që ka njëri të krithemelimi që nuk bën Sali Berisha, po Gazbardi për typi të gjitha akuzat që i kishtë e thënë Sali Berishës, dhe këtu nuk ka moral, këtu është... Po edhe Edi Rama kishtë e thënë që unë nuk negocoj me nëngratat. Po çam na tregon Edi Rama. Dhe përsëri me nëngratat. Edi Rama mos ma tregon se kemi duhet të mësojmë me këtë politik. Duhet të mësojmë ta dënojmë këtë politik, sepse kanë 30 vite të njëjtit individ. Po pse kur negocion Rama me Bashën e quajnë dialog dhe negociat, ndërsa kur bashkëpunon Rama me Berishën e quajmë pazar? Unë nuk po quaj negociat fare. Nëse rezultatet janë këto që po dalin, që nuk ka reformë zgjedhore, që nuk duan të prishim marrëveshjen e 2008-s, pa tjetër që është pazar në kurisë të shqiptarve, sepse shqiptarët duan të hapin listat, shqiptarët duan të fusin në parlament
Atë deputet që duan, shqiptarët duan të votoj diaspora, shqiptarët nuk duan të torturojnë 3 dit, 4 dit proces në numërimi votimi, që kur një qëndër votimi dhe në favor të opozitës, kryeministri e purdhë që të manipulohet qindra tjetër e votimit. Ndërkohë numërimi dhe votimi elektronik shmang dy gjëra. E para votën e pavlefshme, që në zetë 2021 ishin mbi 83.000 votat pavlefshme, dhe e dyta numërimi në kohë reale, pa abuzivizëm. Dhe nga ana tjetër, Shqipëria një zonë, sot opozitës në zgjedhjet e 2021 ngelen mbi 160.000 vota që ngelen në rrugëve, që nuk nxorën si deputet, sepse ndarjen territoriale, qarqet, mënyra se si është organizuar, është në favor të majorancës, nuk është në favor të opozitës. Rama, por nuk është që në këtë kontekst, me që përmendë kolegun Bardhi, kolegu Bardhi ka akuzuar rënd Sali Berishën. E ka akuzuar, çfarë nuk i ka thënë? Dhe Sali Berisha çfarë nuk i ka thënë? Tani unë nuk e gjej dot moralshme që mbasi kam akuzuar rënë një njerëz, të vetëm marr flamurin për atë njerëz. E di si e quaj të moralshme, e quaj që nëse ato që zoti Bardhi ka thënë deri dje i kanë rezultuar sot pa vërteta, duhet të kërkojmë ndjesë publike, që sot njerëzve dhe shqiptarëve ju kërkojnë ndjesë, ato që kam thënë unë për Sali Berishën nuk janë të vërteta, dhe të uli kokën dhe të shkojë i fundit në radhë. Jo të dali flamurtar. E shihni zotin Bardhi si pasues të Sali Berishës? Zoti Agalliu? Shiko, shqiptarët e dënojnë shumë, por në mënyrë të pa diskutuar, luhatjet dhe të humorit, por dhe të qëndrimeve. Dhe njerëzit të cilët luhaten në qëndrime, nga sot themi që kjo është e bardhë, nëse themi që është e zezë, janë njerëz pa karakter. Shqiptarët njerëzit pa karakter, unë nuk e di që ti mbështesin dhe nuk e di që ti përkrajnë. Kjo, jo vetëm nga koha që ne kemi jetuar, por në gjithë historikun e shtetit shqiptar dhe popullit shqiptar dhe kombit shqiptar. Mund të vonoj, por nuk do haroj. Të gjithë ata të cilët kanë futur duart në xhepat e shqiptarve, do të shkojnë atje ku po shkojnë një nga një. Të gjithë ata që kanë bërë pazare në kurisë të shqiptarve, do të shkojnë aty ku e kanë vendin. Shoqëria shqiptare kërkon fundin e tranzicionit. Shoqëria shqiptare kërkon qarkullimin e elitave. Shoqëria shqiptare kërkon politikë bërje në mënyrë të re, nuk flas për moshën, por larg akuzave pa fakte. Partia Demokratike çon në parlament propozimin dhe se miratuan për shpifjen e deputetit. Të jetë e ndëshkueshme, të jetë, por po, jo, është të kaloj, të futet në kodin penal, të dënohet, të bëj burg, nëse unë për ty gënjej dhe shpif. Nëse kam fakte, është jetë gjithë, dalit të nxjerrë faktet. Zoti Agalliu, ju pyeta pak më herët që a ndjeni të zhgënjur nga gjithçka që po ndodh edhe nga ato që ne i kemi cilësuar si negociata të fsheta sa ko kanë qenë larg syrit të medias, sepse shumë thonë që Edi Rama u lodh duke pritur Lulzim Bashën, që vetëm vendoste kushte. Dhe këtu i referohem ndoshta edhe faktit që u duket shumë optimist gati 2 javë apo më shumë, gati 2 javë më parë, kur diskutoje për amnistin penale, kur ju vendosët kushte, u duk në një moment se kur gjetët gjuën e përbashkët. Qëfar ndodhi më pas? Se ka dhe nga ata që quajnë këto negociata për Partinë Demokratike përpjekje për shfuqizuar pushtetin e Zotit Basha me ajsa i kam betur ata, edhe në numra. Është shumë e vërtet kjo që janë përpjekje për të shfuqizuar, por kjo thjesht e faktorizon jo vetëm Zotin Basha, po këdo që kërkon reformën zgjedhore. Po si e faktorizon? E faktorizon, sepse njerëzit kërkojnë këtë gjë. Njerëzit nuk kërkojnë marrëveshje ndryshimet e kushtetutës 2008, sepse e panë, sepse njerëzit sot e vuajnë, njerëzit sot shikojnë që ka korrupsion në çdo institucion publik. Po mos shkojmë drejt një tjetër pakti Rama Berisha si e 2008-s, por me disa arnime më pak? Po këtë po themi, ne këtë po themi, që janë në marrëveshje për ta mbajtur Shqipërinë dhe shqiptarët të komanduar nga dy veta. Ndërkohë ajo që ne kërkuam për amnistin penal është shumë e thjeshtë. Një, kërkuam të mos amnistohet asnjë individ që është nën hetim nga SPAK-u apo i dënuar nga GJKK-ja, sepse nuk mundet që gjithë bashkësia ndërkombëtare të investohet për të ngritur një strukturë që të ndëshkojë politikën dhe krimin organizuar, të cilët abuzojnë vjedhjen apo bëjnë korrupsion, dhe ne t'i themi shkoj dënoni ju, sepse ne i amnistojmë më mbrapa. E para, këtë kemi kërkuar një. Dhe e dyta, kemi kërkuar lirimin e të gjithë protestuesve, të cilët kanë marrë pjesë në protest, pavarësisht janë të majtë apo të djathtë, pavarësisht janë të shoqërisë civile apo janë të Partisë Demokratike. Por çfarë ndodhi kemi kërkuar, ja ta them, që nuk rishkua deri në fund? Kemi kërkuar këtë gjë dhe nuk besoj që ka ndonjë gjë të keqe të kërkosh lirimin e protestuesve,
të cilët janë shpesher janë hasur me fatkesisht me dhunë policore, por në të gjithë botën, njerëzit të cilët dalin protestojnë, pa tjetër që në protest ka dhe akte cilat normalisht nuk duhet të ndodhin, por ndodhin. Dhe ne kemi kërkuar të që kjo të amnistohet, të janë dy kushtet. Ja që fa ndodhi, Edi Rama dhe Sali Berisha nuk kërkojnë lista të apura, nuk kërkojnë votim numërim elektronik, nuk kërkojnë vot diaspore, sepse nuk mundet të menaxhojnë pushtetin e tyre. PS-ja ka 42% të votave dhe ka 74 mandate. E kuptoni ju këtë gjë? Që në këtë kontekst, në këtë kod zgjedhor, në këtë mënyrë organizimi janë të avantazhuar, Sali Berisha e di shumë që zgjendot pushtet, patjetër, dhe kërkon të jetë i fortë dhe të pozicionohet dhe të krijojë, po themi, qëndrueshmëri në këtë lloj linje. Për çfarë e përdor pasaj, për të negociuar për veten e vet, për familjarët e vet apo kush e di çfarë, unë këtë nuk e di, dhe s'më intereson ta di. Zoti Berisha do të kishte bërë mirë, në 2013-ën ishte larguar realisht, në 2021-ën ishte larguar, të kishte bërë atë akt që e bëri Zoti Basha, ja kemi kërkuar të dyve, të triqen. Dhe të dy i kemi personin sot aktiv dhe kandidat për kryeministër. Dhe t'i lën shqiptar, t'i lën demokratët të bashkojnë. Po patjetër, po ka një ndryshim shumë të madh. Njëri vazhdoni ka shpallur luftë Amerikës dhe Britanisë së Madhe, tjetri kërkon ka marrë përsi për disa përgjegjësi, ka kërkuar një ndjesë për diçka të cilën e ka bërë të qartë dhe ka marrë përsi për të kërkojë ato që këta nuk po i kërkojnë. Vetingun e politikanëve, ndëshkushmërin e deputetit që shpif, listat e apura, votim elektronik, Shqipëria një zonë, vot e diasporës, të gjitha këto po i kërkon Lulzim Basha, asnjë nga këta nuk po i kërkon. Dakor, mbetet shohim se çfarë do të arrihet në këto negociata dhe diçka të fundit zoti Agalliu, meqense përmendet non grata në kat, diçka të vërtet në lajmin që qarkullon dhe që është pohuar edhe nga disa kolegë tuaj demokrat se ju që keni mbetur me zotin Basha, pra deputetët që janë sot pjesë e grupit Basha, shumë shpejt do t'i bashkohen rithemelimet. Dhe ju pyes juve konkretisht, keni patur telefonata, mesazhe, ftesa, takime për t'i bashkuar rithemelimit jo të Sali Berishës non grata, siç e keni vënë tekstin shpeshherë, por me Gazmend Bardhin si përfaqësues. Të jesh e bindur që ose ta shtroj ndryshe, po të shikosh të shumicën e kolegëve që kanë shkuar tek rithemelimi, të gjithë ata kanë një lidhje të fortë me pushtetin e Partisë Demokratike, të cilët shqiptarët i ndëshkuan me 1 milion vota. Janë ata të cilët shkatruan Partinë Demokratike duke nxjerrë opozitë me 1 milion vota. Gazmend Bardhi në atë kohë nuk ka pasur asnjë pushtet. Janë ata, tha shumica. Tani, nëse kemi një te Gaz Bardhi, vazhdo te Gaz Bardhi, po flas shumica. Janë ata të cilët nuk morën asnjë përgjegjësi. Janë ata të cilët deri dje thanë Sali Berisha i ku kemi Lulzim Bashën më i mirë. Janë ata që sot thotë Lulzim Basha nuk bën Sali Berisha më i mirë. Janë njerëz që nuk kanë punuar një ditë në profesionin e tyre, por partia i mori bëri drejtora, ministra, zëndsministra etj. Personalisht janë bashkuar politikës mbas 18 viteve në profesionin tim dhe nuk kanë frikë dhe turp të dalë në qytet në këmbë, se këta ditë me arrest shpije, janë i ke parë në njërë televizin në këmbë këta, apo në qytet, apo të dalin. Kam parë zotin Noka, zotin Paloka, zonjën Vokshi. Shumë mirë. Dhe nuk kam frikë të rikëthejmë dhe të bëja të punë që kam, dhe atë zanat që kam. Të gjithë këta kanë këtë si vinga mbrapa, shumica, dhe mu se ka këtë si vinga mbrapa, sa të ka plot kolektë ndëruar. Grupimi që kanë ngelur tek Partia Demokratike, që janë gati 13 deputet mos gaboj, janë deputet të cilët iqë zotin Ali Beaj dhe zotin Basha, asje nuk ka patur funksionet e larta publike, kanë qenë o mësimdhënës, o si Futra Aqka shkrimtar, o si Heralda Bano artiste, Seladin Jakuplari mjek, Andja Ulliri studente arkitekture, Zoja Pampuri, sociologë në profesion në akademi, pra në ndan një gjë, në ndan mënyra të bërit politik, në ndan mënyra se si shpifin, në ndan mënyra se si me paturpsimet të madhe ka ca fyte në për parlament, pra unë besoj që politika bëhet me fjalë, unë besoj që politika bëhet me argument, unë besoj që politika bëhet duke diskutuar e duke evidentuar. Nuk besoj që politika bëhet kush bërtet më shumë që të shikoj ai lartë që të thotë ajde këtu të fusë të bëj deputet. Këtë besoj unë. Telefonata me gjithatë, takime, ftesa, mesazhe, as keni patur? Albia Galliu, as kam patur, as kam, nuk e di do kem apo jo, por di të them këtë gjë, që jam i lumtur që kam mbajtur të qëndrim, do të mbaja pa fund këtë qëndrim,
Eu kundër Zotit Berisha, nuk kam asnjë gjë me Zotin Berisha, ju uroj që të gjitha ato që thuen ti dalin të pavërteta, me një proces gjysor që ka nisur në atje ku ka nisur dhe nuk e dim po themi si po shkon, por kam bajtur të qëndrim sepse besoj fort që sot simbol i demokracisë botërore janë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Shqipëria, pa bekimin e tyre, pa bekimin e Britanisë Madhe dhe Bashkimit Evropian, nuk mund të eci përpara dhe nuk mund të ketë një qeverisje nëse nuk e bekimin e tyre. Jo se ata votojnë shqiptarët, por pa patur bekimin e tyre në të gjitha kuptimet e fjalëve, ne nuk vim dot në pushtet. Dhe këtë qëndrim kam mbajtur që në fillim. E thash pak më parë që ishte pyetja e fundit, megjithatë keni patur mbledhje kryesie të mërkurën, keni një mbledhje kryesie edhe sot, vendimarrja nuk pati mërkurën sot nuk e dim, presim të konfirmohet, ka patur një mbledhje kryesie sepse Partia Demokratike është në procesin e riorganizimit tashmë të degëve, nga 73 degë janë përmbytur rreth 60 e pak dhe mbledhja fundit e kryesisë ka vendosur emrat e kandidatëve për kryetar të këtyre degëve që kanë ngelur, rreth pak degë që kanë ngelur, për të bërë procesin zgjedhor brenda këtyre 10 ditëve. Kjo ka qenë ka qenë çështje organizative e bashkëpunës partisë. Ndërkohë sot nesër nuk e di kur do të vendoset, do të kemi një mbledhje tjetër kryesie për agendën e javës që vjen në parlament dhe në jetën publike. Dakor, zotë Agalliu, faleminderit shumë për komunikimin tek Nesi. Ndërkohë ne do të shkojmë në një aktivitet të zëvendës kryeministres Belinda Balluku, ku po prezantohet programi infrastrukturës bashkiake. I cili zgjat prej 12 vjetësh dhe ka shënuar tashmë historinë e tij me arritjet në këtë sektor. Për të kuptuar nevojën e madhe që sektori ujësielës kanalizimeve ka për investim dhe për vëmendje të qeverisë, duhet thënë se këtu ndodhemi në një stacion në zonën e Fierit, në Kafaraj, i cili është ndërtuar në 1964. Në ato kohë kur është ndërtuar për të shërbyer banorëve që jetonin në zonë, edhe industrisë madje. Dhe në ndërkohë, gjithçka që shoqëron këtë stacion pompimi, pra pompat e gjithë teknologjia e përdorur, është e vitit 1964. Dhe për thënë të drejton, kemi shumë të tilla në territorin tonë dhe na është dashur që me një punë intensive ti zëvendësojmë, ti riparojmë ose ti ngrem nga e para këto stacione pompimi apo dhe të gjithë rrjetin të trashëguar me një sër problematikash. Duhet thënë që nëpërmjet këtij programi, pra infrastrukturës bashkiake numër 5, ne do të Presidenti francez Emmanuel Macron paralajmëroi Europën të përgatitet për luftë në mënyrë që të garantojë paqen. Ai bëri thirrje shteteve anëtare të mos e braktisin Kievin, pasi fitoria e Putinit atje do të rrezikonte Europën dhe do çonte në zero kredibilitetin e Bashkimit Evropian. Europa duhet të përgatitet për luftë nëse dëshiron paqe. Janë fjalët e presidentit francez Emmanuel Macron, i cili paralajmëroi se Vladimir Putin nuk do të ndalet nëse ushtria e Kievit do të mundej pas më shumë se 2 vitesh luftë. Macron shkaktoi polemika muajin e kaluar kur tha se nuk përjashtonte mundësinë e dërgimit të trupave toksore në Ukrainë të ardhmen e afërt. Kjo zemëroi Moskën dhe detyroi njësër liderësh të distancoheshin nga një pohim i tillë. Nëse Rusia e fiton këtë luftë, besueshmëria e Europës do të reduktohet në zero. Çfarë kredibiliteti do të kishim ne në tokën tonë të pushtetit në BE, nëse e lejojmë këtë të ndodhë? A i tha se Franca ishte e gatshme të vepronte nëse lufta e Rusisë përshkallëzon, dhe i bëri thirrje Europës të mos vendoste via të kuqe, diçka që sipas tij do sinjalizonte dobësi ndaj Kremlinit dhe do ta inkurajonte atë të avanconte me pushtimin e Ukrainës. Macron refuzoi të jepte detaje mbi idenë e tij të dërgimit të trupave, por tha se Parisi nuk do të niste kur një ofensiv kundër Moskës. Dy vite më parë ne thamë se nuk do të dërgonim tanke, por e bëm. Dy vite më parë thamë se nuk do të dërgonim raketa me rrezet të mesme, po pastaj e bëm. Kemi vendosur shumë limite në fjalorin tonë. Ne nuk jemi në luftë me Rusinë, por duhet të jemi të qartë se nuk mund ta lejojmë atë të fitojë.
Kreu i Elizes shtoi mëtej se Ukraina ishte në një situatë të vështirë në fush betej, dhe se nevojitej më shumë mbështetje nga aleatët, a i tha gjithashtu se shpresonte se do të vinte dita për të negociuar paqen me një president rus, kushdo qoftë ai, duke ju referuar për herë të parë mundësi se largimi të Putin nga pushteti. Nuk ka vonuar reagimi Rusisë ndaj deklaratave të Macron, shefi i shërbimeve sekrete Sergei Narishkin, i cili si ëndra të çmendura dhe paranojake, i detë Macron, i cili për herë të dytë në pak muaj nuk preshte mundësinë e dërgimit të trupave europiane në Ukrainë. Pasti reagoi dhe zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peshkov, i cili tha se Franca ishte tashmë e përfshirë në luftë dhe kishte sinjalizuar gatishmërinë për përfshirje edhe më të thellë. Padyshim që i lexojmë deklaratat e Macron, fakti që Rusia është një armik i Francës është i qartë, pasi Parisi është tashmë i përfshirë në luftë. Duke gjykuar nga deklaratat e presidentit Macron, ai po mendon të rrisë nivelin e përfshirjes, ishte deklarata e zëdhënësit Kremlinit. Ushtria e Shteteve të Bashkuara ka zbarkuar në jug të Gjermanisë, së bashku me vendet e tjera të NATO-s, është duke kryer stërvitje më të madhe të forcave toksore që nga fillimi i pushtimit rus të Ukrainës. Stërvitja konfirmon gatishmërinë e aleancës në rast lufte me Rusinë. Ushtria e Shteteve të Bashkuara ka zbarkuar në jug të Gjermanisë, së bashku me vendet e tjera të NATO-s, është duke kryer stërvitjen më të madhe të forcave toksore që nga fillimi i pushtimit rus të Ukrainës. Gjenerali komandës së trenjimit, Steve Carpenter, e quajti këtë organizim ushtarak një javë të shkëlqyer për NATO-n, duke shtuar se aleanca do të mbronte çdo kryeqytet të një vendi anëtar, ndërsa Kahulindor konsiderohet si më i rrezikuari. Kjo është një javë e shkëlqyer trajnimi për NATO-n dhe nuk mund të vijë në një moment më të rëndësishëm, pasi ne rrisim ndërveprueshmëritë nga pikpamja procedurale. Ne po flasim të njëjtën gjuhë, po flasim për NATO-n. Nga pikpamja teknike ne jemi në gjendje të komunikojmë në mënyrë digjitale dhe nga një kënd vështrimi njerëzor. Nëse duhet i dërgojmë ushtrit tona në lindje, pyetja për të 32 kombet do të jetë se kush do të mbrojë kryeqytetin tim, dhe përgjigja është vullneti i NATO-s. NATO dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë prezencë në Gjermani me baza të shumta ushtarake dhe logjistike. Afërsia e Gjermanisë me enklavën ruse të Kaliningradit e bën atë një nga vendet më të rëndësishme anëtare të NATO-s, por edhe vendin me gatishmëri më të madhe në rast të lufte. Si provë këtë të njëjtë, landi i Vestfalisë në Gjermani u zgjua nën sirenat e alarmit për të testuar nivelin e vigjilencës tek popullsia civile dhe gatishmërinë e tyre. Sirenat u dëgjuan deri në qytetin e Bonnit. Hera e fundit që u dëgjuan sirenat në të gjithë Gjermaninë ishte në shtator të 2023-shit. Ambasadori amerikan Ungari sulmoi jashtë për Budapestin për qëndrimin pro-Rusisë dhe retorikën anti-amerikane. Teksa vendi shënoi 25 vjetorin e antarësimit në NATO, ai tha se nuk mund të lejojnë që të minohet besimi tek aleanca. Ambasadori amerikan në Hungari sulmoi Budapestin për ato që i quajti mesazhe të rrezikshme anti-amerikane dhe për zgjerimin e marrëdhënieve me Rusinë. Në një fjalim me rastin e 25 vjetorit të hyrjes së Hungarisë në NATO, Pressman pohoi se kryeministri Viktor Orban po i izolonte veten gjithmonë më shumë nga aleatët dhe po minonte besimin tek NATO. Aleatët e Hungarisë po e paralajmërojnë vendin për rreziqet e marrëdhënieve të saj të ngushta me Rusinë. Nëse kjo është zgjidhja e politikës së Hungarisë dhe po duket gjithnjë më e qartë, ne do të duhet të vendosim se si të mbrojmë më mirë interesat tona të sigurisë, të cilat si aleat duhet të jenë siguria jonë kolektive. Këto shqetësime legjitime të sigurisë që ndajnë 31 aleatët e Hungarisë nuk mund të shpërfillen. Diplomati amerikan tha se SBA-ja kërkon dialog me qeverinë hungareze dhe dëshiron raporte të bazuara në vlerat demokratike, sigurinë e përbashkët dhe prosperitetin. Disa orë pas fjalimit të ambasadorit Viktor Orban, publikoi një video në X ku flet për periudhat vështira në marrëdhëniet amerikane-hungareze. Administrata amerikane pret gjëra nga Hungaria që ne nuk duam dhe nuk mund t'i bëjmë, tha ai. Tensionet mes qeverisë së Viktor Orban dhe administratës së presidentit Joe Biden janë përkeqësuar javët e fundit, pasi kryeministri hungarez mbështeti hapur kandidaturën e republikanit Donald Trump për presidencën e SBA-s. Pas takimit me Trump në Florida, Orban vlerësoi Trumpin si kandidatin e vetëm presidencial amerikan që mund të jepte fund luftës në Ukrainë, duke ndërprerë ndihmën ushtarake për Kievin.
Në Rusi ka nisur votimi për zgjedhjet presidenciale që kanë një kandidat dhe fitues të vetëm, Vladimir Putini. Teksa qytetarët në 11 zona kohore rreth vendit do të votojnë për gjatë 3 ditëve, sondazhet sugjerojnë se 71 vjeçari gëzon mbështetje të lartë për shkak të luftës në Ukrainë. Në Rusi në luftë ka vetëm një kandidat të vërtet dhe vetëm një fitues, Vladimir Putin. Teksa rusët ka nisur të votojnë për zgjedhjet presidenciale 3 ditore, rreth 11 zonave kohore të vendit, ish koloneli 71 vjeçari KGB-s gëzon popularitet të lartë. Perëndimi e shep Putinin si një autokrat, kriminal dhe vrasës, por në Rusi lufta e ka ndihmuar atë të shtrëngojë kapjen e pushtetit dhe të rrisë mbështetjen mes qytetarëve, siç sugjerojnë sondazhet e fundit. Qendrat e votimit u hapën të premten duke filluar nga gadishulli Kamçatka, pika më lindore e Rusisë, dhe do të mbyllen në enklavën më perëndimore të Kaliningradit, në orën 20 të së dielës. Ndjej krenari, pasi ne kemi votuar për leadershipin ton gjithë jetën, dhe ky është një leksion për niprit tan. Unë votoj gjithmonë, është përgjegjësi e qytetarëve, duhet të tregojmë përgjegjësi pasi varet të ardhmja jonë. Zgjedhjet mbahen edhe në katër rajonet e pushtuara të Ukrainës, Luhansk, Donetsk, Kherson dhe Zaporizhzhia, ku votimi ka nisur 10 ditë më parë. Qytetarët atje kanë dëshmuar se bashkëpunëtorë të Moskës të shoqëruar nga personat armatosur kanë trokitur derë më derë për t'i detyruar të votojnë. Tre kandidat garojnë kundër Putinit në zgjedhje, ai i Partisë Komuniste Nikolaj Karitonov, Leonid Slatski i Partisë Liberal Demokrate dhe Vladislav Davankov nga Populli i Ri. Të tre janë pro-Kremlinit dhe pro-luftës dhe pritet të sigurojnë vetëm 1% fare të ullët të votave. Të vetmit opozitar që kundërshtonin hapur Putinin dhe luftën e tij në Ukrainë, Boris Nadezhdin dhe Yekaterina Duntsova, u skualifikuan nga gara me pretendimet për paregullësi në dokumentacion. Në pushtet që prej dy mishit si president dhe kryeministër, Putin është lideri më i gjatë pas Stalinit në Rusi. Ndonë se zyrtarisht në ditë pushimi, duket se për politikën, socialistët dhe një pjesë të demokratëve nuk ka pushim. Fiorella Beleshi në këtë lidhje të drejtë për drejtë na sjell informacionet më të fundit që ka mundur të sigurojë në lidhje me negociatat. Nuk do të ketë pushim në fundjavë, apo jo, Fiorella? Jo, nuk do të ketë pushim pavarësisht se zoti Rama ja dha të gjithë administratës publike ditën e premte si një ditë zyrtare pushimi. Socialistët demokratët kanë shkuar që në orë të para të ditës së sotme në zyrat e tyre përsa i përket kryesisë së kuvendit, i pari ndër ta ka qenë kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi, më pas është afruar edhe kryetari i grupit parlamentar socialist Bledi Çuçi dhe më pas edhe të tjerë antarë të cilët janë në negociata përsa i përket për të gjetur dakordsinë përfundimtare pas çështja kishte mbetur tek formulimi ligjor të cilët do t'i bëhet për grupin e punës. Ndërkohë më pas është lënë orën 16 të ditës së sotme për të mbajtur vijimi i konferencës së kryetarëve për të i dhënë vulën përfundimtare asaj dakordësie në parim. Duhet të themi Denisa se deri më tani, të paktën edhe nga diskutimet që janë bërë si në takimet në kryesinë e kuvendit ditë dhe natë, por edhe në mbledhjen e konferencës së parë të kryetarëve ka patur nga ana e socialisteve një kërkesë që nën komisioni, siç u tha fillimisht, në komisioni reformave të mos jetë në një nën komision, por të jetë një grup pune, dhe ky propozim ka ardhur pikërisht nga nën kryetaria e kuvendit zonja Ermonela Felaj dhe më pas edhe nga zoti Bardhi. Nuk është kundërshtuar një fakt i tillë, aty mjafton që të ketë një grup pune i cili bën bash socialistët dhe demokratët për të bërë ose për të diskutuar dhe për të bashkërenduar dhe në fund për të dakordsuar për çdo nismë të cila kërkon 84 vota, ndërto edhe reforma zgjedhore pasi Komisioni i Posaçëm të Reformës Zgjedhore, sipas intervistës ditën e sotme para dysin nen me bashkëkryetarin socialist, bashkëdrejtuesin socialist Damian Gjeknuri, nuk ka një produkt të përbashkët dhe me sa duket misionin Komisioni i Posaçëm ka përfunduar dhe tashmë do të çohet tek ky grup pune që më pas nëse do ketë dakordsi të shkojë edhe një produkt i përbashkët në kuvend për të miratuar me të paktën 84 vota. Ka patur një problematik, ndoshta një problem teknik, duhet të themi, për shkak se është një ditë pushimi, ka qenë vështirë sipas
diskutimeve, këto diskutime që kanë ndodhur brenda kryesisë së kuvendit, një diskutim nëse do të jenë antarët në Tiranë për të mbledhur dhe prandaj është lënë edhe i kanë lënë afat 4 orë që të gjithë të kenë mundësi të mbërrin edhe të jenë të pranishëm në konferencën e kryetarëve, bëhet fjalë për antarët e konferencës së kryetarëve dhe për shkak se ata disa prej tyre kanë qenë në pushime apo mund të jenë larguar dhe nga kryeqyteti, tashmë të gjithë do të jenë dhe do të vijnë jot aty ku kanë mbetur për të gjetur edhe produktin final dhe për të shkuar drejt marrëveshjes politike fillimisht dhe më pas në vul institucional që do jap konferenca kryetarëve. Megjithatë Fiorella, optimizëm ka, pra mund ta kemi një dakordsi brenda fundjavës apo ndoshta do të kërkojë kohë dhe mund të shtyhet edhe për javën e ardhshme, rëndësi ka që gjithçka të arrihet para seancës së datës 21 mars. E Denisa duhet të themi të paktën nga të gjitha komunikimet që kanë patur me të dyja palët, si me Partinë Socialiste gjithashtu edhe me Partinë Demokratike, ata thonë në paktën jashtë mikrofonit që gjërat ishin të dakordsuara dhe nuk ishte nevojë që të merrnin më shumë kohë apo për të vijuar dhe këto negociata edhe në këtë orë në vim. Ka pas dy siklete politike duhet të themi nga ana e Partisë Socialiste, edhe kjo përcjellje nëpër media që është një marrëveshje mes qeverisë, mes Partisë Socialiste dhe nëngradës, grupit të nëngradës së Zotit Berisha, ka qenë një pjesë e cila ka dashur që të kërkojë më shumë kohë dhe ndoshta edhe zoti Rama ka patur një reagim vetëm dy ditë më parë përse e përket pikërisht kësaj çasti që ka patur media pas dakordsisë që është bërë me socialistëve dhe demokratëve, të cilët tashmë janë në krah të zotit Berisha, kur vetë majoranca kanë thënë që nuk do bashkëpunojmë me asnjë që cilë është në krah të zotit Berisha, por sipas tyre është vetëm një kthim në punë. Dhe nga ana tjetër, kjo kohë e kërkuar nga ana e deputetëve të majorancës në konferencën e kryetarëve, kohë kërkuar që të ketë më shumë kohë për të marrë për diskutuar rendin objektin për komisionin hetimor apo objektin në formulimin ligjor për grupin e punës, ka krijuar një mosbesim nga ana e zotit Bardhi kundrejt kundërshtarëve të tyre politik me të cilët është në tres për të diskutuar dhe për dialoguar. Kanë qenë këto dy siklete politike të cilët i kanë zgjatur palët për të shkuar drejt vulosës dhe të paktën sipas këtyre komunikimeve është optimizëm që ditën e sotme të kemi edhe dakordsinë. Përndryshe nuk do të ishte mbledhur konferenca e kryetarëve pasi kanë qenë pikërisht për të gjetur edhe të paktën pikat e fundit që të shkojnë në tryezën e konferencës kryetarëve dhe për të përmbyllur tashmë këto negociat që nisi me presionin ndërkombëtarëve dhe përfundoi tashmë dhe pritet të përfundojë në orën 16 me dakordsinë të dyja palëve. Dakord, të shohim se çfarë do të ndodhë nga pasdita e sotme. Faleminderit për raportimin edhe të detajuar, ishte kolegja Fiorella Beleshi. Vetëm pas pak në ditar, një grup mercenarësh serb kërcënojnë Kosovën me luftë, vetën e quajnë në rinte përmit dhe aktualisht luftojnë në mbështetjet e Rusisë në Ukrainë. Përmes një video ku shfaqen me veshje ushtarake dhe të armatosur, i quajnë trupat e NATO-s fashiste.
Mirëmbrëma, mirë se vini në debatin e A2 CNN. Pyetje të drejtë për drejta. Ku e shek kryeministri shkelin e tërës me kërkesat për komisionet dhimore? Asnjë interferencë. Se duhet mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit me atë çfarë bën drejtësia me politikën sot. Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që kjo letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjen për gjitha çfarë pyesni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishami. Nga e hëna në TNT. Në orën 20:30. Këtu mungojnë kauzat e protestave. Është një fakt që rritemelimi është shumë i sa në Partinë Demokratike. Gjatë arrestit në shtëpi ke të gjitha ndalimet që ke dhe gjatë arrestit në burgë. Për vetë Partia Socialiste që ditë të cilën e kanë pritur gjatë dhe sa kanë 30 vite që abuzet publikisë Zotin Berisha. Kjo nuk quhet në rrugë Salës, por quhet rrugë shpresës. Ndërkombëtarët kërkojnë që të ndërmjetësojnë uljen e palëve në dialog. Përgjësia qeverisë është e kryeministrit, përgjësia penale është individuale. Këtë herë Rama ishte i prerë në argumentim. Ka luksin që të ketë përballë një opozitë që është e dobët. Paraja lëviz botën. Gjithse cili prej nesh ka një faturë për të paguar. Nga faturët e dritave tek taksat e makinës, nga ushqimet e shportës tek investimet e luksit, nga fatura e celularit tek shkollimi fëmijëve. Të gjithë kanë një faturë për të paguar. Investimet e rëndësishme. Kërkojnë informacionet e duhura. Impakti ekonomik. Reflektohet përmes analizave konkrete. Si duhet jetë? Kështu duhet jetë? Se po, edhe është 75% e tira. Sa tatim kam paguar i nderuar? 5 milion e poshtë, po. Zero tati. Në kundë në qëndër të tira, në zbetin nga 70 dhe 100 milion euro investi. Do është do presësh, më nëmërë të më nëmërë të juze, unë po flisja. Më të gjë. Sa para ka marrë arë ka shtetit? Ekonomia dhe biznesi prodhojnë një debat të vazhdueshëm. A2 Business. Nga Aurora Sulqe. Kimin ton për të fshehtën dhe sekreten. Shpesh harrojmë faktet evidente. Ndoshta nga që jemi mësuar me to, apo nga që zgjedhim të mos i shohim. Të fiksuar pas të jashtëzakonshmes dhe sensacionales. Harrojmë të vërtetat flagrante, që janë gjithnjë aty, para nesh dhe brenda nesh. Elefanti në dhomë. Një program nga Ervin Qafmolla, çdo të shtunë, në orën 17:30. Rikthehemi në ditar, një grup mercenarësh serb që po mbështesin forcat ruse në luftën në Ukrainë kanë kërcënuar Kosovën. Veten e quajnë arrinte përmit dhe përmes një video ku shihen me veshje ushtarake dhe të armatosur i quajnë trupat e NATO-s fashiste. Mercenarët serb të cilët e quajnë veten arrinte përmit e që po luftojnë krah forcave ruse kundër Ukrainës përmes një videoje kanë kërcënuar edhe Kosovën, duke e quajtur NATO-n fashiste. Ata premtojnë se sa po të përmbyllin luftën në Ukrainë, do të rikthehen për të marrë tokën e Kosovës. Përshëndetje nga vullnetarët serb, përshëndesim popullin ton, popullin e Kosovës, popullin e Republikës Serbska, Permski, Medvedi, ju premtojmë personalisht, mu nga këto anë, se sa po të përfundojmë këtë me fashistët e NATO-s, do të vim atje që të kthehemi tek shenjtoret tona dhe ta kthejmë atë që është e jona. Me gjithë se kërcënimet të tilla ka pasur edhe në të kaluarën, ekspertët e sigurisë sugjerojnë që Kosova duhet të jetë e kujdesshme.
krasnimet e tjera janë krasnimet të cilat i kemi parë dhe të kaluarën, por që ne do duhet jemi të kujdesshëm në momentin që do të ketë ndonjë ndryshim eventual të luftës Ukrainë-Rusi, apo do të ketë një përmbyllje të atij konflikti të hapur nga faktori ndërkombëtar në drejtim të Rusisë, ata luftëtar të Serbisë dhe Rusisë do të kthehen në territorin e Republikës së Serbisë. Ashtu si kurse në rasin e Banskës, ku përdor një grup paramilitar, Serbia do t'i përdor këto formacione me përvojë ushtarake për të destabilizuar Ballkanin perëndimor. Ne mund të themi që e rrezikon sigurinë nacionale të Republikës Kosovës, ne do duhet jemi të kujdesshëm se tani me luftat e ardhshme, konfliktet e ardhshme, do të shfaqen dhe do të manifestohen përmes këtyre kontraktorëve privat ushtarak apo mercenarëve, të cilët de facto do të përdoren nga struktura shtetërore të Beogradit për të cenuar më tutje sigurinë edhe të Kosovës, po edhe ato kolektive në rajonin e Ballkanit perëndimor. Mercenarët serb që shihen me veshje ushtarake dhe të armatosur, përshëndesin edhe serbët që jetojnë në Kosovë, duke ju thënë se janë me ta. Shteti i Serbisë shpërbleu kriminalin Milan Radojčić me 8.5 milion euro vetëm 2 ditë pas sulmit armatosur kundër policisë së Kosovës në Banjsk. Këtë e zbulon media Nova në Beograd, që shkruan se për gjatë viteve të fundit kompanitë Radojčić kanë fituar mbi 100 tendera nga shteti serb me një vlerë mbi 100 milion euro. Shumica e projekteve nuk janë bërë ose nuk janë nisur ndonjëherë. Vetëm 2 ditë pas sulmit të armatosur në Banjsk të Kosovës, shteti i Serbisë i ka dhënë Milan Radojčić 8.5 milion euro. Zbulimi është bërë nga media serbe Nova, që saktëson se kompania në pronësi të Radojčićit, Rad 028 nga Zveçani, nën sankcione nga Cesari Amerikan, fitoi 4 tender si pjesë e programit për shpërndarjen dhe përdorimin e stimujve për zhvillimin ekonomik të vitit 2023. Në rubrikën Radar, gazetari Milan Radonjić shkruan se shteti serb i ka dhënë ato para për prokurim të paspecifikuar të pajisjeve të paspecifikuara dhe mbështetje për sipërmarrjen. Gjithashtu zbulon se gjatë 10 viteve të fundit, Rad 028 e Radojčićit, të shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpoli, ka marrë më shumë se 100 tender nga shteti serb. Mritja marramendse të ardhurave dhe fitimeve të kompanisë nga Zveçani filloi në të njëjtën kohë kur Radojčić në vitin 2018 u bën nën kryetari i listës serbe Dega e SNS-s në Kosovë. Vlera e marrëveshjeve të lidhura nga Rad 028 me shtetin në 5 vitet e fundit është rritur me 14 herë në 102.6 milion euro. Gazetari shkruan se Radojčić kishte ndryshuar pronësinë e kompanisë duke hequr dorë nga aksionet e tij 10 ditë pas sulmit të Banjskës, të cilat u kaluan vëllezërve Veselinovic dhe këta të sankcionuar nga Thesari Amerikan. Kompania Rad 028 nuk ka marrë më asnjë tender të ri nga shteti serb që nga janari i këtij viti. Megjithatë, rezulton se kompanitë të tjera të themeluara bashkarisht nga Radojčić dhe vëllezërit Veselinovic po punojnë pa probleme. E vetmja gjë që ka ndryshuar, thekson Gazeta Nova, është struktura e pronësisë së kompanisë MM Inkop, e cila është e regjistruar si pronare disa kompanive filiale. Me zotin Selam Shkodra, një os të çështjeve të sigurisë, ish zëvendës ministri i brendshëm, ndajm sot një bisedë mbi zhvillimet që në Prishtinën zyrtare nuk kanë munguar përgjatë kësaj jave. Mirë se vjen, kënaqësi që rikthehesh në A2CNN. Përshëndetje për ju, Denisa, dhe shikues të juaj. Zoti Shkodra, unë duhet anisë në fakt edhe me takimin që Zoti Escobar pati me Kryeministrin Kurti, njësoj si edhe në takime me Presidentën Osmani. Diskutimet të fokusuan tek dinari dhe tek Banjska. Kurti edhe njëri ka kërkuar llogari për Serbinë, për sulmin në Banjsk, dhe nuk rikthehet në vëmendje sepse për Kosovën mbetet pika e kthesës edhe kur flasim për rikthimin në dialog, por jemi shumë pranë një raporti për Banjskën, tha Peter Stano një ditë më parë, ndërsa presidenti Osmani kërkoi që Serbia të ekstradojë për në Kosovë të gjithë terroristët e sulmit të Banjskës. Zoti Shkodra, duket sikur mbetemi në vend numero apo jo? Po Zoti Escobar para se të vijë në Prishtinë nga Bruxelles dha disa deklarata të ashpërta në adresë të qeverisë Republikës Kosovës, respektivisht të kryeministrit të vendit. U sall mënyrë të çuditshme duke i faktoru Kosovës dhe institucioneve të saj një të pavërtetë të madhe, kjo komuniteti serb po rrezikohet të kuptimin e një krize humanitare. E vërteta nuk është fare kështu, e vërteta është se komuniteti serb jeton në komoditet të plotë,
brenda territorit të Republikës Kosovës dhe Republika Kosovës ka kriju mekanizma ligjor dhe kushtetus për mbrojtjen e këtij komuniteti. Andaj pritjet nuk kanë qenë, pritjet e mia s'kanë qenë të mëdha që mund të ketë një rezultat të këtyre takimeve. Me përjashtim të presidentes Osmani, e cila tentoi të marrë një rol dhe të faktorizohet në raport me faktorin ndërkombëtar kur tha se rregulloria BÇK-s mund të implementohet vetëm në bashkëpunim dhe në koordinim me faktorin ndërkombëtar. Sot zoti Escobar në një intervistë për Radion Evropa Lirë tregon se s'ka arritur as sa do të ta bindë kryeministrin e vendit. Gjithsesi se duhet ta di edhe zoti Escobar, po edhe faktorët vendorë se qeveria Republikës Kosovës është një qeveri e dalën nga zgjedhjet e lira dhe demokratike dhe ka legitimitetin e popullit për qeverisë me vendet dhe të zbatoj aktet ligjore dhe kushtetuese. Megjithatë, Escobar tha që kërkohet reagim dhe sakrifica në thonjza si nga Kosova dhe nga Serbia, por sa sigurisht në deklaratat e Escobar për politikën e Prishtinës në raport me Serbinë, sepse kur t'je bëri të qartë që për dinarin nuk tërhiqet, sepse tha që e kam njohur zyrtarin amerikan me hapat që do të ndërmarrë qeveria për të mbështetur këtë tranzicion të Bankës Qendrore të Kosovës për dinarin. Mos duhet që edhe kur ti të marrë diçka mbrapsht nga ndërkombëtarët në raport me Serbinë, apo kjo e fundit do të vazhdojë të jetë viktima e sulmeve të Kosovës që Aleksandar Vučićin vazhdojnë ta lënë pa gjumë natën? Zoti Escobar dhe çdo diplomat i huaj që aderon në Prishtinë duhet ta dinë se këtu nuk është një tufë budallëve dhe një tufë barinjve, siç është sjell edhe zoti Lajçak. Për çfarë kriza humanitare flet zoti Escobar? Kjo është një pavërtetë e madhe që i njëjti ka rënë previ ose viktimë e propagandës strukturuame të Beogradit. Në stadin e fundit duhet të paraqiten prova dhe fakte kur thotë që vendi po shkon komunitetet së përshkon drejt një krize humanitare. Neve jemi këtu dhe e shohim që ky komunitet funksionon dhe dinari nuk është ndaluar nga qarkullimi, vetëm është ndaluar mënyra transportimit të saj. Andaj oreksit e Serbisë nuk mund të akomodoj askush në vullnetin e qytetarëve dhe të institucioneve të Kosovës. Nëse sa i përket asaj se a duhet televizim në drejtimin e progresit të negociatave në rrafshin e përgjeshëm, unë mendoj që duhet të lëvizën, sepse që të dy palë që më pajtu edhe me marveshën e Bruxellit, për edhe me aneks marveshën e orë. Mirë po kem të bëjmë një palë tjetër e cila është jashtëzakonisht destruktive dhe nuk arrin bërësia ndërkombëtare që ta bindë që të lëvizë në asë një nga marveshët që në shkru deri me tani. Ju e dini talin e madhe që ka bërë zoti Vučić madje dhe me vetë Escobar dhe me ndërmjetësin ndërkombëtar duke dalë nga mohri, nga takimi orë dhe duke thonë se kam pasë dhimbje dore pa për ta nënshkru marveshën. Zoti Escobar është dështë i ragoja ti dhe ta qërtej në asë i për masë që mësë talë me bërësi ndërkombëtar dhe me një proces ka serios dialogus si që është procesi i Kosovës, ku po shihë qarë që rajoni po shkanë drejt një shpërthimit të një konfliktit më të gjerë. E kuptoj, por edhe njërë në përfundim të takimit, zoti Shkodra, përqëndruar edhe pak tek Escobarit, tek sa e cilësoj dinari një çështje emergjente humanitare, pranoj sa administrata amerikane ka telashe në raport me qeverinë e Kosovës. Telashe që nesër mund të përkthehen në pengesa për Kosovën, e nëse po, çfarë pengesash? Asnjë lloj telashe administrata amerikane nuk e ka me Kosovën. Gjitha kërkesat që kanë të bëjnë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe relacionin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me Kosovën është brillant. Ndërsa kur vijnë kërkesa për favore të Serbisë, natyrisht institucionet e vendit duhet të jenë të matura dhe duhet të kenë kujdeset në çfarë procesi do të hyjë vendi. Mendoj që vështërsitë në komunikim me kryeministrin të vendit dhe disa nga emisarëve ndërmjetësve ndërkombëtar tashmë janë që 2 vite e tepër dhe kjo vije si rezultati një anshmërisë së tyre. Shihet fare qartë që edhe zoti Borrell, edhe zoti Lajçak tashmë e kanë humbur objektivitetin e tyre. Ka domethënë kohë që nuk janë objektiv. Dhe gjatë gjithë kohës kërkojnë do të thotë kërkesa absurde dhe një presion absurd. Madje kanë kriju një precedent të papar deri me tani se për çdo veprim që kërkohet televiz në drejtim të procesëve integruese dhe antarësimit të Kosovës në organizata multilaterale, qëditrisht Kosovës i vuhën
kritere dhe i vuhën do me thonë kushte që s'kanë ekzistu për asë njëri nga vende që është antarësu në këto mekanizma. Është e qëdyshme edhe fakte se si është hartu një raport nga raportusit e këshilit të Evropës për mas zbatimin e vendimit të gjykatës pushtetuse të Kosovës në lidhe me pronat e manastirit të Deçanëve. Dhe aty thuhet fare qartë që kemë të bëjmë me mas zbatim të vendimeve kushtetuse dhe kemë të bëjmë me mas respektim të drejtave të njerëzit. Është nëse mirët në tërsi mënyrë kronologjike rasti, nëse ka shkelje eklatante të drejtave të njerëzit kanë në palën do të tjetër dhe jo në palën që është manastiri i Deçanëve. Megjithatë institucionet e Kosovës dhe publiku i Kosovës për hir të proceseve dhe stabilitetit rajonal dhe për hir të proceseve të antarësimit të Kosovës në mekanizma ndërkombëtar ka pranuar që të regjistrojë parcelat, domethënë në agjencinë kadastrale të Kosovës si pronat e manastirit të Deçanëve. Neve nuk mund të tolerojmë pafundësisht askënd që edhe ta njohë i Kosovën si shtetë edhe mos ta konsideroj si shtetë. Në fund të fundit, bashkia ndërkombëtare edhe vetë shtetet e bashkuar të Amerikës, Kosovën e ka njohur me këtë rend juridik dhe me këto akte juridike. E kuptoj, gjithsesi këtë çështje do të rikthehet bashkë me propozimet e Amerikës dhe Shkodra në diskutime të martë në Bruksel. Serbia dukshëm nuk ka përball asnjë presion të shtuar, siç pati për shembull Kosova kur Kurti me të drejtë ju e përmend dy ditë më parë bëri të ditur vendimin për tokat rreth manastirit Deçanit. Përkundrazi tem kryesore dhe në takimet me Skobarin, përgjegjësit për sulmin e Banskës vazhdojnë, përgjegjësit për sulmin e Banskës vazhdojnë të jetojnë në liri të plotë. Dhe këtu flas për Milan Radojčić. Asnjë gjëmb në këmb për 6 muaj, madje publikohen edhe foto me ambasadorin serb në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Gjurić dhe për këtë Gabriel Escobar nuk pati asnjë reagim. Si e shpjegoni? Gabriel Escobar do duhet fillimisht të fillon të vizitën e tij në Beograd dhe të kërkon të do të pikërisë sqarime, pikërisht për këtë skandal të madh sepse i njëjti është Marko Gjurić është ambasador akoma i akreditum, nuk e ka përfundu, është në fund të mandat, përse ka përfundu akoma mandatin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe imaginojeni çka do të ndodhte sigurisht se një ambasador i Kosovës si do të takojë me një të kërkuar për terrorizëm, që ka kryer një akt terrorist, madje edhe vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë cilësuar si të tillë. Ishte ambasadori Hovenier i cili reagoi do të thotë dhe konsideroj si përgjegjës dhe kërkoj që i njëjtit të mbahet përgjegjës shtetit serbi kërkoj. Ndërsa nga zoti Escobar nuk kushton asnjë fjalë, madje as nga departamenti i shtetit për një ambasador që ka të akredituar atje. Mendoj që Kosovës po bëhet një padrejtësi e madhe dhe mendoj që me këto trysni të pakuptimta që po vijnë nga bashkia ndërkombëtare, rajoni asesi mund të shmanget në shpërthimin e konfliktit. Në mendimin tuaj është një foto e kohëve të fundit, sepse ajo që u theksua edhe nga Bashkimi Evropian përmes përfaqësuesve të saj për mediat ishte që nuk dim të themi vërtetësinë e momentit kur foto është realizuar. Por besoj se pak rëndësi ka, apo jo? Po nëse i referohen e zëdhën se të bëjës, a i tashme ka kalu në një personet që li e ko pasku e deklaratat të papërmbajt në. Dhe më thonë, deklaratat e ti e në tërsisht të papërmbajt në. Unë i referova deklaratës ambasadorit Amerikanë Zudit Havanjere që li është në Prishtinë dhe unë besoj në atë që ambasadorit Amerikanë në rajon përshka jetë gjatësisë e institucioneve Amerikanë në Kosovë dhe për dhe saj janë super të informum. Dhe po të ishte kjo foto dhe të të kohës e vjetër dhe që nuk është demantuas nga vetë protagonistë, ma dje edhe nga Gjurić që li është ambasador në një vend dhe të si që është i të bashkuar të Amerikës, nuk e mohën që është fotoja tashmo e re. Atëherë mendej që lent kuptohet fare qarë që shtetit sërbë edhe para aksionit të Banskës, edhe gjatë aksionit të Banskës, për edhe pas aksionit të Banskës, është në funksion tërsesht ati grupi terrorizët të Milan Radojčićit dhe kjo shtetë vazhdojnë të amështetë të njerën dhe ka dhe të vetëm një qëllim. Këta dy persona janë akter të hershëm në zhvillimit të veriut të vendet dhe kam vetëm një kaus të përbash destabilizimin e pjesës veriore të vendet.
E kuptoj. Ndërkohë, përqendruar pak tek Radojčić, mediat në Serbi, sikur se transmetuam edhe pak më parë, publikuan një raport për tendera që kompania Radojčić vazhdoi të marrë, sidomos pas 24 shtatorit të Banjskës. 8.5 milionë euro kanë kaluar në emër të kompanisë Radojčić në 26 shtator, pra 2 ditë pas sulmit në Banjsk dhe bëhet fjalë për 4 tendera. Më lejoni të pyes, zoti Shkodra, çfarë është kompania Rad 028 që përfiton miliona euro nga qeveria e Beogradit? Po edhe Radojčić, po edhe disa nga kompani do thot që kanë operu në pjesën veriore të vendet, janë fut në listën e zezës të shteteve të bashkuara të Amerikës. Po. Dhe që një tresht prap në kësi rrasë edhe kush përthen një lajmi t'il, një skandali t'il, Zoti Escobar dhe shumë të tjerë do thot e heshtin këtë skandal. Këtu kemë të bëjmë për atë shifrën sa e pash edhe në kronikat e juja para prake, kemë të bëjmë do më thamë me një seri të madhë të tenderve që është dhënë kësaj kompanije, që është direkt, do me thonë, në nënbikëqyrën e Milan Radojčić. Dhe si që potencua të faktet flasën se punimet asë janë fillu dhe asë janë përfëndu. Është fare e qarë, do me thonë, që ka pas bëj me një shpërlarje të parave dhe me një financim. Dhe këtu para, së është largmesh, fare që jenë tërgu gjitha në funksion të këti grupi terrorist dhe kanë pas vetëm në qëllim për shtrirën gjithandej të destabilizimit të Kosovës dhe tashmë është e qarë që këtë grup i cilin e shtator të vitet të kalum e zanë dokumente që kështë për qëllim aneksimin e pjesës veriore deri në Luminiver. Andaj për këtë faktet duhet të jetë Zoti Escobar ma i ashpër dhe duhet tjetë ma konkret. Dhe jo të qërtaj një kryeministër një vendet të cili po tentan të zbatëri kushtet të shmërin dhe lëshferin. Dakor, po 100 tendera në 10 vite që ka marrë kompania e Radojčić, tenderat janë marrë edhe pas e a i është padur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol, apo jo, se ju përmendët sankcionet ndaj tij dhe kompanive amerikane, por si pas media serbe që ka publikuar raportin, ka marrë tender të pak të deri në janar, pra 3 muaj, edhe 3 muaj pas sulmit armatosur në Banjsk. Pra, financimi për të ka vijuar edhe pas Banjskës, edhe pasi u ndalua nga policia, edhe pasi u la më pas në gjendje të lirë, edhe pasi u shpall në kërkim ndërkombëtar. Po prap do të marrin ata dhe diplomatët perëndimor do të jenë sy verbër për ballë kësaj. Sepse Serbia është ajo e cila ka vazhduar tallë do të thotë me bashkinë ndërkombëtare që nga viti 1989 kur ka suprimuar autonominë e Kosovës. Dhe është lejuar pikërisht nga kjo bashkinë ndërkombëtare që Serbia të jetë do të thotë ajo që ka masakruar dhe ka vrarë mbi 300 mijë njerëz të hapësirat e Jugosllavisë. Dhe ke pas vetëm 10 personat të cilët kanë përfunduar në procesin gjyqësor të Hagës dhe të njëjtit pas pak viteve janë liruar në shtëpitë të tyre. I kemë kriminalës që shëtitën hapër në për Beograd, që është Milutinovic, Nikola Shajnovic, që ka qenë në urdhërdanë si direkt i masakrës e Reçako, dhe kemë atin shpirtëror të Vučićit, që është Vojislav Šešelj dhe të tjirë, pa fund, në numëri pa fund e generale sërbë që kanë masakru njerës gjithandej. Dakord, mbede për të parë se çfarë do të ndodhë, shohim fillimisht të martën nëse do të ketë diskutime në nivel krye negociatorësh në Bruxelles apo jo. Zotë Shkodra, si gjithnjë shumë kënaqësi biseda me ju dhe shumë informuese. Vetëm edhe një sekundë sa i përket kësaj në Bruxelles. Po. Nëse se kanë marrë ato nga kryeministri i vendit, unë nuk besoj që marrin diçka nga zaves kryeministri, sepse s'ka asgjë ndodhur. Domethënë do të jetë një thjesht një takim i radhës. Po për imponojnë këto takime, sepse po është e pa mundur më smiju përgjith tyre ftesa, po produktivitetet dhe tjetë zero. Dakor, një herë nuk shkoj bislimi për diskutuar për dinarin, Lajčak dhe Escobar zhvendose me njerë në Prishtin. Të paktën, këtë moment shërbehu për t'i rivo në levizje. Unë e urej që dialogët kjetë sukses, po jo në kjetë formë. Dakor. Faleminderit, zoti Shkodra, miru ta kofshim. Faleminderit për ju, vë dhe shikuzur i tyri. NATO thekson në raportin e saj vjetor të 2023-shit se prezenca e KFOR-it në Kosovë mbetet thelbësore për stabilitetin dhe sigurinë në Ballkanin Perëndimor. Gjithashtu rreshtohen masat që janë marrë nga aleanca pas dhunës së majit të një viti më parë dhe sulmit të shtatorit në Banjsk. KFOR mbështet zhvillimin profesional, demokratik dhe multietnik të strukturave të sigurisë në Kosovë.
Kështu lexohet në raportin vjetor të sekretarit të përgjithshëm të NATO-s të publikuar gjatë një konference përshtyp në Bruxelles nga Jens Stoltenberg. Në dokument thuhet se misioni KFOR-it vazhdon që të kontribuojë në garantimin e një mjedisi të sigurt dhe të lirisë së lëvizjes për të gjitha komunitetet në Kosovë, pavarësisht sfidave të mëdha dhe tensioneve të hasura gjatë vitit 2023. Prezenca e NATO në Kosovë mbetet thelbësore për stabilitetin në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Në raportin vjetor të NATO-s rreshton dhe hapat e ndërmarrë nga alianca e fuqishme ushtarake pas dhunës së majit të kaluar dhe sulmit armatosur të shtatorit. Pas dhunës në maj dhe shtator, aleatët dislokuan rreth 1000 trupa shtesë në mision, duke ofruar përforcimin më të madh në një dekadë. Kjo i mundësoi KFOR të trefishoj numrin e patrullave dhe të katërfishoj praninë e saj në veri të Kosovës, që nga 31 dhjetori, 27 aleatë dhe partnerë siguruan prafërsisht 4700 trupa për misionin, duke përfshirë edhe ekipin në rezervë. Në raport thuhet që NATO mbështet procesin e dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian mes Kosovës dhe Serbisë, duke e konsideruar atë platformën kryesore për të gjetur një zgjidhje për paqe dhe siguri të qëndrueshme që garanton stabilitet për të gjithë rajonin. Gjithashtu alianca thekson se po mban një nivel të lartë të dialogut politik me Serbinë për të adresuar çështjet të sigurisë rajonale. Mëtej në ditar, gara armatimeve ka përfshirë edhe Greqin dhe Turqin. Shteti Elen ka përositur prej kosh avion të gjeneratës 5PX-35 Amerikan, ndërkohë vjen modernizimi dhe me armatimet të tjera të rënda. Greqia kërkon të rifitoj prestigjin që gëzonte dikur në fushën ushtarake. Athina ka hartuar një plan blerjeje shumë miliard dollarësh, 10 vjeçar, që synon jo vetëm rivitalizimin e këtij sektori, por edhe modernizimin e ushtrisë, siç i takon sipas qeverisë Athinës një vend anëtar të NATO-s. Për këtë plan 10 vjeçar, ne flasim sot me gazetarin shqiptar Edmond Guri, që na sjell më shumë detaje nga ajo se çfarë ka menduar qeveria e Athinës. Edmond, ne kemi folur prej javësh për armatimin e vendeve të rajonit, mes tyre Shqipëria, Kosova, Serbia, por edhe për shkak situatës gjeopolitike dhe influencës ruse përmes Serbisë, Malit të Zi dhe Bosnjë-Hercegovinës. Por Greqia është vend anëtar i NATO-s, në syrin ton larg konflikteve, por që nuk i ka shpëtuar ashtu si pjesa tjetër e Evropës planit për armatim. Pse? Ndikojnë këtu konfliktet e ngrira me Turqinë apo nuk bëhet fjalë për këtë? Greqia ka kaluar këto 3 dekadë të fundit një interval shumë të madh të ndryshime shumë dinamike në jetën e saj politike, ekonomike dhe geostrategjike. Është një vend në cilën shkufi i Evropës dhe ndikohet shumë kryesisht nga valët e mëdha migratore, por dhe nga fletësimi të tjerë. Ajo që është në plan të parë është problemi që Greqia ka me Turqinë, siç dimë shumë mirë, duke marr hartën kohor incidentet e ndodhura në të kaluar, që kanë qenë 96-ën, e njohur si incidenti i ishujve IMIA, në vitin 2002 ka patur një incident dhe një incident i nxehtë që gati ishte një lufta midis Greqisë dhe Turqisë në vitin 21, kur Greqia ishte në kulmin e krizës saj. Pra, i gjithë ky interval kohor dhe rivaliteti që ka me Turqinë e ka shtyr Greqinë që të rikthehet në avdisë të dikushme, aq më tepër të bëri një rizgjim dhe një rigjenerim të gjithë potencialit të saj ushtarak. Dakor, por siç ministri i jashtëm Nikos Dendia se ka thënë, plani i hartuar është 10 vjeçar dhe shumë miliardësh. Maj sa ti ke mundur të mësosh, çfarë përfshin ky plan? Grekia ka bërë një kthesë shumë të madhe në atë që ne quajmë politikën e saj të jashtme, interesi i saj i jashtëm. Në krahasim me Turqinë, që është një vend i cili rron ekuilibër midis lindjes dhe perëndimit, dhe Grekia ka prej shumë vite ka qenë një vend i cili nuk ka qenë i fokusuar plotësisht në, ta themi, në anijen e perëndimit, ka qenë midis dy anëve, gjë e cila nuk ka ndihmuar atë të ka parë me një sy ndryshe si në Evropë dhe në SBA. Ishte kryeministri Alex Tsipras, i cili në vitin 2019 pas vizitës në Amerikë, i cili hapi komplet dyert dhe shtetin grek për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka qenë ndoshta hera e parë që ajo kritikuar shumë nga majta në Greqi dhe kryesisht djatha për këtë veprim, por që në virim u duk shumë i dobishëm dhe që SBA që ndikoi shumë në tensionimin e në raporteve Greqi i Turqinë në vitin 2021, në atë vit ku ka qenë shumë nxehtë, ku e gjithë flota ushtarake dhe detare dhe ajrore ishin në gatshmëritë të dy vendeve. Nga ana tjetër, konflikti i Ukrainës dhe lufta e zgjatur aty ka bërë që të ketë një mendim për potencialin ushtarak të Greqisë, aq më tepër që
arsye kryesore është armatimi gjithmonë në rritje dhe projektet gjithmonë e nështim të shtetit turk, i cili po modernizohet dhe ajo që është shqetësim për palën greke dhe për shumë të tjerë, po kryesisht për palën greke, është pavarësia që po fiton Turqia duke arritur, siç deklaron, 80% të pavarësisë nga armatimet apo nga themi lëndët e para apo të tjera nga shtetet e tjera. Do të thotë Greqia vetë por prodhon nga armët më të lehta deri tek avionët e gjeneratës së 5. E kuptoj. Ti përmend pak më parë edhe unë nisje faktin që Greqia kërkon të rikthehet lavdisë dikurshme. Çfarë ushtrie ka Greqia sot sepse renditet sipas indeksit të Global Firepower në vend të 32 mes 145 ushtrive të botës dhe nuk është pak. Greqia ka një traditë shumë të madhe ushtarake në kontekstin global, sigurisht në Ballkan është ushtria më e fuqishme, por dhe në Evropë, ajo lë pas shumë shtete shumë herë më të mëdha se sa Greqia dhe shumë herë më të fuqishme ekonomikisht. Por ushtarakisht Greqia është një vend shumë i mirë organizuar dhe ka një traditë të madhe në atë pjesë. Ajo që në Greqi është vënë edhe ka qenë problem të pakën sipas analizës ushtarake ishte mos rigjenerimi apo lënia në inteligjencë e të gjitha të themi strukturës ushtarake. Përveç anës teorike kanë ajo praktike ku Greqia ka mbetur pas në rigjenerimin e flotës saj detare, që ka shumë anije, por janë të një teknologjie shumë herë më të vjetëruar, që nuk i përgjigjet nevojave dhe kërkesave të kohës së sonshme. Nga ana tjetër, e vetëm hap që zhbërë të ditim është pajisje me 4 anije shumë bashkohore të marrë nga Gjermania, që janë shumë bashkohore, pra që i përgjigjet kërkesave të kohës. Nga ana tjetër, në të drejtim Turqia është shumë herë më e fuqishme, por Greqia ka një flotë luftarake shumë herë të sofistikuar dhe tashmë me marrjen e avioneve të reja, kryesisht të modelit më të fundit F-16 Viper, ndryshimi i modeleve të vjetër në dhe kimi tyre në Viper apo marrja e dy skuadrilëve të avionëve nga Rusia që nga Franca që janë shumë bashkëkohorë, pra të avionë Rafael që janë F3, F3 plus që janë avion shumë të sofistikuar, janë të gjeneratës 4 plus, si dhe marrëveshje që ka bërë Mesatë Bashkuar të Amerikës për marrjen e një kontingjenti të konsiderueshëm të avionëve më bashkëkohorë që ka sot bota, që janë F35, një program i cili ishte Turqia për të marrë 100 copë për shkak të blerjes së raketave S-400 nga Turqia, nga Rusia, Mesatë Bashkuar të Amerikës e nxorën jashtë programit. Pra ky është kontingjenti i përgjithshëm. Ndërsa nga forca ushtarake, të paktën sipas kontekstit global që paraqet, Greqia ka një numër shumë të lartë të ushtarakësh që janë në shërbim, pra ushtarakësh që nëse gabon të jetë më shumë se 400.000 personel dhe një numër po i ngjashëm që janë rezervista për ngacmëri për rast lufte. Ndërkohë sa shpenzon për mbrojtjen, të dhënat zyrtare ishin deri në vitin 2022 mbi 8 miliardë euro. Nuk e di sa është buxheti për këtë vit. Greqia është në sa vende po shton buxhetin, është nga vendet e pakta të Aleancës Atlantike që ka shpenzuar ka plotësuar pra kriterin e 2% të GDP-së së saj. Ka pasur një lohatje të Greqisë lidhur me GDP-n e saj për shkak të krizës, e cila ra në një moment nga 240 miliardë që ishte para Covidit në 300 miliardë arriti në 120 miliardë euro. Vite fundit të rimëkëmbja ekonomisë e ka sjell atë në nivelet e tikushme dhe kemi kalimin e kufirit të 8 miliard apo 10 miliard të GDP-së saj që investohet në ushtri. Dakord, ndërkohë vëmendja më e madhe e investimeve apo edhe pranisë ushtarake greke shkojnë kryesisht në kufi me Turqinë, si vend e fqinjë aleate, por edhe me syt nga njëra tjetra, siç ti e përmendë pak më parë se historia na e tregon që duhet të jemi pak më vigjilent. Ka një fokus më të shtuar lidhur në kufirin tokësor me Turqinë, por jo vetëm ajo, Greqia po bën një rifreskim të gjithë infrastrukturës së saj ushtarake, duke filluar nga trupat tokësore, nga ato detare dhe ajrore. Siç e thash, po bën një rifreskim të gjithë armatimit të saj, duke e modernizuar. Dhe kjo vlen për të theksuar sepse konflikti i Ukrainës ka një kampanë alarmi jo vetëm për Greqinë, por për shumë të tjera, por edhe për Greqinë, duke patur parasysh që ka një tension shumë të madh ka konflikti themi ka qështet hapra me Turqinë dhe rrecikut madh vjen nga Turqia dhe Turqia shumë herë nuk ka hezituar të fusin në kuadrat Greqinë në shenjesër, si që dim
pa dikë më herë të Turqia lançoi një super raket e cila e komanduar me lezer, u dhe aty u përmend Greqia dhe këto janë një fakt më tepër që Greqia të nënfrysoj arsenalin e saj. Ndërkohë, edhe pse nuk është deklaruar, por është planuar tashmë nga zyrtar shumë të lartë që Greqia po bën një freskim të armatimit saj të vjetër precisht me përjardhje nga ish bashkimi sovjetik, i cili po e dërgon atë për në Ukrainë dhe në marrëveshje me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ala të tjera të NATO-s, po sjell pajisje të rëndë armatin të rinë në Greqi. E kuptoj. Ministri i jashtëm tha që Greqia është absolutisht në gjendje për të mbrojtur veten, por tashmë do të përqendrohet edhe të rrisë të rindërtojë industrinë e saj, mbrojtëse edhe më shumë në bashkëpunim madje edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si e përmendë pak më parë. Edmonda, po shihet edhe për Athinën zyrtare ky sektor si një minier ari, me shtetet më të mëdha të Evropës tani në garë për të përfituar sa më shumë nga lufta, po e përdor dhe po e shfrytëzon momentin edhe për të shlyer pak ato borxhet e prapambetura nga kriza ekonomike që Greqia si u desh kalonte para vitit 2020. Të gjithë gjasa duket që Greqia ka bërë një fest madhe, do të bëjë një comeback të fuqishëm në Ballkan për të marrë primatin si dikur, duke qenë faktori kryesor në Ballkan, edhe pse situata aktuale nuk është ajo një e ngjashme para 3 dekadash apo para 2 dekadash, sepse Ballkani vetë ka ndryshuar, ka zhvilluar dhe shumë vende të tij janë adresuar në aleancën euroatlantike, por pavarësisht sa Greqia kërkon të rikthehet lavdisë së saj sepse ka një shtet i cili ka prodhuar vetëm, ka pasur industri të madhe, ka një potencial të shkëlqyer dhe shumë të ndritur individësh apo të industrisë saj të cilët furnizojnë, kanë vëzhduar shumë shtet të botës. Këtë që kërkon ta kthejnë vend, por ajo që është një pikë pyetja e madhe është ky potencial do jetë me metodologjinë e dikushme apo me nevojat që ka aktualisht bota. Dhe ky në këtë kontekst zoti Denes ka hartuar një strategji bashkë me ushtarakë të tjerë, të cilët janë kompetent për të fushës, një strategji dhjetëveçare për ndryshimin dhe për modernizimin e ushtrisë, për kalimin, sepse lufta në Ukrainë dhe lufta e Izraelit në Gaza ka nxjerrë në pa shumë elementë rinë të cilët ushtria greke nuk i ka dhe duhet t'i rifreskojë, duhet t'i ketë në vëmendje. Kjo do të thotë lufta e dronë që ka në shumë raste ka ndryshuar luftat dhe të themi potenciali, pasi aviacioni luftar për shumë kur para pak kohësh një analist ushtarak i Greqisë i flotës ajrore bërë një krahasim që cili është disniveli midis një avioni pa pilot me një avion me pilot. Një avion me pilot ka kosto diku tek 30.000 euro, 20.000 euro në orë në fluturim në gjithë pajisin, nësa një dron e ka thuajse kosto zero. Dhe imaginoni se sa kosto të lartë i ushtron i jep kjo shtetit grek apo çdo shteti kur në ajër do të ngrihen avionët luftarak. Dakor, mbetet për të parë se çfarë do të ndodhe edhe në muajt në vijim, se të gjithë duket se janë vënë në garë kush e kush të prodhojë më shumë armatime dhe të ndihmojnë nga ana tjetër dhe Ukrainën në nevojë. Edmond, faleminderit shumë për kohën, shpresoj të ritakohemi. Faleminderit. Të përshëndes. Pas pak në ditar, Hamasi ka dorëzuar Izraelit një plan për armpushim që përfshin lirimin e pengjeve në këmbim të qendrave burgosurve palestineze. Izraeli thosë do ta shqyrtojë propozimin edhe pse ecë lëson atë si jo realist. Fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agjend për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferenc. Autoblinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni. Zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Armand Bajrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesa e dukshme e një armante profesionistësh të përkushtuar. Arbëresh të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes. Udhëhequr nga kureshtja dhe besimi. Për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Ktu mungojnë kauzat e protestave. Është një fakt që rritemelimi është shumë i sa në Partinë Demokratike.
gjatë arrestit në shtëpi, ke të gjitha ndalimet që ke dhe gjatë arrestit në burg. Për vetë Partia Socialiste që ditë cilën e kanë pritur gjatë përderisa kanë 30 vite që akuzohet publikisht zotin Berisha. Kjo nuk quhet në rrugë Salës, por quhet rrugë shpresës. Ndërkombëtarët kërkojnë që të ndërmjetësojnë uljen e palëve në dialog. Përgjësia qeverisë është e kryeministrit, përgjësia penale është individuale. Këtë herë Rama ishte i prerë në argumentim. Ka luksin që të ketë përballë një opozitë që është e dobët. Rikthehemi në ditar me fokus tek të tjera zhvillime. Hamas i ka dorëzuar Izraelit një plan për armpushimin që përfshin lirimin e pengjeve në këmbim të qindra të burgosurve palestinez. Izraeli thotë se do të shqyrtojë propozimin edhe pse e cilëson atë si jo realist. Ushtria e Tel Avivit vdiqon sulmet në Gaza, ku dhjetra njerëz u vran, teksa prisnin për ndihmë orët e fundit. Hamasi ka paraqitur planin për një armpushim me Izraelin, zbulon agjencia e lajmeve Reuters. Propozimi është bërë i ditur shteteve ndërmjetësuese të Katarit dhe Egjiptit si dhe shteteve të bashkuarat të Amerikës. Draft marveshja parashikon lirimin e pengjeve Izraelit në këmbim të burgosurve palestinez, 100 prej të cilve janë duke vuetur dënim të përjetëshëm. Hamasi bëri të ditur se lirimi i filestari Izraelitve do të përfshinte gra, fëmijë të moshuar dhe pengje të sëmur në këmbim të lirimit të 700 deri në 1000 të burgosurve palestinez. Këtu do të përfshiheshin edhe ushtare gra izraelite. Zyra e kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu bëri të ditur se propozimi do t'i dorëzohej për shqyrtim kabinetit të luftës dhe atij të sigurisë. E megjithatë i ka cilësuar si jo realiste kërkesat e militantëve. Hamasi dhe Izraeli fajson njëri tjetrin për mos arritjen e një armpushimi me spalve. Izraeli këmbgul në shkatërimin e plot të Hamasit dhe dhënien fund të luftës teksa vijon pa u ndalur sulmet në enklavën e coptuar. Ministri i Shëndetësisë në Gaza ka raportuar 21 viktima dhe 100 të plagosur gjatë 24 orëve të fundit. Civilët e sulmuar ishin grumbulluar për të pritur ndihmat humanitare. Pas 6 muaj luftime të përgjakshme, Organizata e Kombeve të Bashkuara ka paralajmëruar se të paktën 576.000 njerëz në Gaza janë në prag të urisë. Dhe presioni global është rritur mbi Izraelin për të lejuar më shumë qasje ndaj ndihmave. Dhe për këtë do të flasim sot, ndajm një bisedë me zotin Erion Hitaj, lektori të drejtës ndërkombëtare, që sot na bashkohet në studion e Ditarit. Mirë se vjen. Kënaqësi që jemi ne, zoti Hitaj. Mbi 5 muaj luftë që dukshëm nuk do të ndalet me kaq, ka raporte se qeveria e Izraelit do të bjerë së shpejti, ka senator amerikan të cilët kërkojnë pavarësi situatës luftës që në Izrael të mbajnë zgjedhje me qëllim për të rrëzuar nga pushteti Benjamin Netanyahu, teksa ky i fundit vazhdon të qëndrojë koherent të paktën atë që deklaron. Izraeli dhe ushtria nuk do të ndalen deri në shronjosen e Hamasit, edhe pse këtë nuk e dim se sa të thella janë rrënjët e Hamas, dhe për pushtimin 100% të territorit të Gazës. Çfarë po ndodh? Se nga këtu e më pas nuk e kemi të qartë, më thënë, ju çfarë keni parë në këto 5 muaj? Po, sulmi i Hamasit i datës 7 tetor të 2023 vuri në lëvizje të gjithë mekanizëm lufte, pasi u vranë 125 mbi 125 izraelitë të pafajshëm, dhe si në kundër përgjigje dhe në disa momente shumë emocionale, autoritetet më të larta të Izraelit nisën një kundërofensivë ushtarake nga toka kundër Gazës dhe autoritetit që qeverisë Gazën prej 2007-ës, që është Hamasi, qeveria e Hamasit. Është një qeveri legjitime, por që Hamasi konsiderohet nga pjesa më e madhe e shteteve perëndimore si një organizatë terroriste me qëllime terroriste. Mënyra dhe metodat e përdorura nga Izraeli në zbatimin e teknikave të luftës i ka të kaluar në disa raste caqet e lejuara nga drejta ndërkombëtare humanitare. Dhe duke patur parasysh një territor shumë të dëndur me popullsi, ku luftarët e Hamasit që llogariten anëtarët e Hamasit deri në 120.000 në popullsi prej 2.200.000 janë infiltruar dhe brenda objektivave civil.
dhe ka qenë pa shpangshme për Izraelin që për të eliminuar Hamasin dhe antarët e Hamasit, luftarët e Hamasit, të godas dhe popullsinë civile. Kjo është ndaluar nga drejta ndërkombëtare humanitare dhe është detyra e Izraelit që të bëjë dallimin e plotë dhe të qartë midis objektivave civile dhe objektivave të mirëfillt ushtarak. Megjithatë ne kishim shpresa se një gjuhë të paktën për armë pushim do gjendej për gjatë muajit të shenjtë Ramazanit, madje kjo nuk ndodhi. Pavarësisht se ka tentativa ende dhe propozime për një armë pushim, por sot mediat raportuan edhe atë që e cilësojnë si një masakër të re, pra teksa mira banor të bllokuar ende në Gaza, mbeten me syt nga qielli në pritje të ndihmave nga avionët e huaj, bombardohen, qëllohen me raketa, ka patur 10 viktima. Po, është e vërtet që ka negociata që prej fillimit të luftës, Katari është një nga krye negociatorës së bashku me Shtetet e Bashkuara dhe me Egjiptin, sepse duhet dim që liderët politik të Hamasit jetojnë në Doha në Katar, dhe po bëjmë përpjekje të jashtëzakonshme për të arritur një marrëveshje politike të ndërsjellë me përfitim të ndërsjellë për të dyja palët. Por se nuk po investohet 100% amerikan mendimin tuaj në këto negociata. Nuk po investohen sepse për dy arsye, për arsye të brendshme të politikës amerikane sepse janë në një periudhë zgjedhore, do të kemi zgjedhjet në këtë vit në Amerikë dhe për shkak të situatës shumë të brisht në koalicionin qeverisës në Izrael, ku qeveria e Benjamin Netanyahu është e përkrahur nga një shumicë shumë e brisht dhe shumë e dobët e mbështetur kryesisht në forcat e djatha të Likudit, të cilat nuk kanë marrë dhënie shumë të mira me demokratët amerikanë. Por në kohët e fundit, sidomos muajin e fundit, siç dhe ju e nënvizuat, kemi parë që Netanyahu ka humbur mbështetjen dhe ndaj nga konservatorët amerikanë, ku kreu i senatorëve në Senatin Amerikan, i Partisë Republikane, i hoqi i haptazi mbështetjen Netanyahu dhe bëri thirrje për një zgjidhje të re politike brenda Izraelit, zgjidhje të reja ose zvendësim të kryeministit aktual. Dhe incidenti i fundit në thonjza diplomatik, kur një nga antarët e kabinetit të luftës, Gantz, që ishte kundërshtari Netanyahu, u thirr për vizitë zyrtare, gjysmë zyrtare në Washington, dhe kjo u prit shumë keq nga Netanyahu, i cili çdo ditë që kalon po e shef shumë të dobësuar pushtetin e vet. Kjo gjë shkon në favor të Hamasit, por të dyja qëndrimet shumë të rrepta, si të Hamasit, si të Izraelit, shkojnë në dëm të popullsisë civile, që siç e tha dhe ju sot ishte rasti i fundit i atij tejkalimit të proporcionalitetit të forcës të përdorur nga qeveria nga segmentet e caktuar të ushtrisë izraelite të IDF-s në territor. Megjithatë, zoti Hitaj, meqense kam parë edhe në mediat ndërkombëtare dhe nga ekspertë huaj shumë e kanë kritikuar këtë mënyrë të ndihmave që po dërgohen në Gaza duke i hedhur me parashuta nga avionët. Megjithatë, sa kohë nuk shkelet asnjë ligj ndërkombëtar humanitar dhe sa kohë ndihmat shkojnë në kohë, besoj jemi në rregull. Ka vend për kritik? Jo, këtu nuk ka vend për kritik, këtu kritika ndoshta kanë qenë në krahun e kundër që duhen akoma edhe më shumë ndihma. Mënyra e vetme që të çojë ndihma sot pa pëlqimin e Izraelit në Gaza është vetëm rruga ajrore, sepse Gaza nuk ka një port të vetin të qëndrushëm, ka një blokadë detare ku si hapësira detare është e bllokuar nga Izraeli prej 2007-s dhe të gjitha hyrjet-daljet toksore, përfshirë dhe pjesën veriore dhe lindore, janë të kontrolluara nga pjesa jashtme nga Izraeli. Ka vetëm një kalimi i Rafahut në jug të Gazës, i cili shkon drejt Egjiptit, por është shumë e vështirë që të kalojnë të gjitha këto ndihma në rrugë toksore. Për të mbërritur deri në Rafah. Ka dërguar një anije ushtarake për të ndërtuar një port provizor dhe një anije fundit që pritet të niset nga Kipro, Open Arms, e një OIF spanjolle që do të çojë ndihmë humanitare më një herë sapo të ndërtohet ky port i provizor për të çuar ndihmat nga toka. Ndërsa ndihmat nga ajri janë e vetmja mënyrë, qeveria italiane po dhe vendet perëndimore e kanë praktikuar këtë metodë për të ndihmuar një popullsi që sipas raporteve të Organizatës së Kombeve të Bashkuara zyrës për ndihmat humanitare janë mbi 566.000 palestinezë në Gaza që janë në cakun e uris. Pra që kanë nevojë imediate për ndihmë ushqimore. Dakord, megjithatë, sot jemi edhe përpara faktit që Hamas ka paraqitur për ndërmjetësuesit një propozim për armë pushim në Gaza, se tham që do të flasim pak më vonë. Më lejoni të them shkurtimisht se çfarë kërkojnë. Në një fazë fillestare të lirimit të grave, fëmijëve, të moshuarve dhe të cëmurve, Izraeli mbajtur peng në këmbim të 700 deri 1000 të burgosurve palestinezë,
Kërkojnë gjithashtu lirimin e 100 të burgosurve palestinez që vuajnë dënim të përjetshëm në burgjet izraelite dhe të ushtarëve femra izraelite. Dhe nëse ndodh shkëmbimi menjëhershëm i pengjeve me të burgosurit mbi 1000 i bie në këtë rast palestinez, Hamas tha se do të bëjë dakord menjëherë për datat e armpushimit. Së pari dua t'ju pyes, pa shkuar në analizë, është grupi militant i Hamasit në kushte për të vendosur kushte? Mendoj që në situatën në të cilën ndodhet qeveria e Netanyahut, Hamasi mund edhe të vendosë kushte pas ndryshimit të kursit nga ana e qeverisë amerikane që kërkon me domosdoshmëri një zgjidhje politike në Gaza. Duhet të kemi parasysh që nga 270, 253 deri në 270 pengje të marra peng nga Palestina, nga Hamasi, ushtarët e Hamasit në 7 tetor. Mbi 130, 100 janë liruar, 30 kanë vdekur pa janë nga bombardimet ose janë vrarë nga luftëtarët e Hamasit dhe kanë mbetur të paktën 130 të tjerë. Këta 130 duan ti këmbejnë me një raport 1:10. Zakonisht kështu ka funksionuar. Për disa vite më parë, gati një dekadë gjysmë më parë, një ushtar izraelit u shkëmbi me 150 të burgosur palestinez. Kjo ndodh sepse luftëtarët palestinez, antarët e Hamasit që Izraeli i konsideron terrorist, nuk konsiderohen luftëtarë të lishëm pra të një kauze politike për shlirim kombëtar dhe ata janë të burgosur të zakonshëm dhe shumica e tyre kryesorët vuajnë burgime të përjetshme në burgjet e Izraelit. Nisur nga ndikimi ndërkombëtar, nga presioni ndërkombëtar, është Izraeli në kushtet për të menduar, pra ka vend për të menduar 100 pengje me 1000 palestinez të burgosur? Këtu duhet të shtojmë edhe presionin e jashtëzakonshëm të familjarëve të pengjeve. Edhe dobësia momenti delikat i qeverisë së Netanyahut mundet që të arrijet një marrëveshje e ndeshme ose e heshtur, që nuk do të pranohet si e tillë nga Izraeli, por që në faktikisht, nuk do të pranohet si të rreqe nga ana e Izraelit, por që faktikisht do të arrijet një marrëveshje e tillë, sepse edhe Izraeli ka nevojë për një marrëveshje e tillë, për shkak thamë edhe të situatës shumë të brishtë të brendshme që ka Netanyahu. Por këtu më pas do të shkonim në një moment tjetër, sepse nëse këmbehen pengjet dhe nuk ka më kushte për të vendosur për njëri tjetrin, çfarë do të ndodhte? Do të kënaqej, do të mjaftohej Izraeli me kaq dhe do të bënte një hap pas apo jo? Netanyahu do të shkojë deri në fund pushtimit të Gazës. Se kjo është pikpyetja, se deri tani po mundohet që lufta të bëhet për lirimin e pengjeve. Pastaj nuk do lirohen të gjitha pengjet palestineze. Do lirohen vetëm 1000 prej tyre, ka më shumë se 1300 ose 1200. Hamas do të gjejë të tjera mënyra. Pra pengjet, më falni, nuk të gjithë pengjet do lirohen, po nuk do lirohen të gjithë burgosurit palestinez në Izrael. Në burgjet e Izraelit. Ndërsa Izraeli do të ketë akoma prezencën e vet në Gaza dhe këtu çështja më e diskutueshme është tërheqja e plot ose e pjesëme nga Gaza. Pra ajo zgjidhje në finale që pretendoi në fillim Netanyahu për të shfarosur Hamasin, nëse do të realizohet apo jo. Them që nuk mund të ketë dhe kohë dhe as mundësi që kjo qeveri aktuale në Izrael të bëjë këtë gjë. Amerika ka kundërshtuar Amerika, ideni një qeverisje nesër nga Izraeli për Gazën. Amerika e ka kundërshtuar, ato ishin disa deklarata ndoshta emocionale, po ose e provokuse për të rritur atë postin e kërkesave, për të rritur nivelin e kërkesave të Izraelit, por është e pa mundur që të qeverisë Izraeli, sepse në 2005, nuk do të harrojmë, ish kryeministri Ariel Sharon u troqë përfundimisht nga Gaza, dhe tha ne dorojmë vetëm një kontroll të jashtëm, por jo një kontroll të brendshëm të vetë fjalë për 2.200.000 banorë që jetojnë në një sipërfaqe shumë të vogël. Është një nga hapësirat me densinë demografike më të lartë në botë. Kështu që kjo është një lloj politike, po punojnë punojnë shumë shefi i Shimbetit, i shërbimit me ushtarakët e inteligjencës dhe oficerët e lartë të Mossadit me negociatorët e Katari dhe të Shëbast dhe egjiptian, për të bindur dhe Hamasin që të paktën të arrijë një armpushim për pjesën e mbetur të muajit të Ramazanit. Ky muaj do të shërbejë edhe si një test prove, si një gur prove për mbarvajtjen në thonjza për ose për ecurinë e konfliktit në teren. Urrehen jashtëzakonisht Hamasi dhe qeveria aktuale djathtë e Likudit në Izrael, po ndoshta me një qeveri më të qendrës, jo të majtë, po ndoshta të qendrës në Izrael dhe me një mbështetje më të fortë amerikane në këtë rast, ndoshta do të gjendë një zgjidhje për mos i dhënë mundësi dhe Hamasit që të ketë të njëjtin pushtet që ka patur deri në këto vite. Tani po flasim për skenar pa Benjamin Netanyahun. Po. Sa e mundur do të ishte rrësimi i tij nga pushteti? Të gjithë tregusit çojnë drejt një zgjidhje demokratike, quhet i senatori amerikan, brenda koalicionit qeverisës,
do shkëputen pjesa e qendrës së koalicionit dhe do bashkohet me partitë e majta për të garantuar një shumicë relative derisa të përfundojë lufta. Netanyahu nuk duhet ta harrojmë që ka ardhur me ndryshime të vogla që nga me përjashtime të vogla që nga 96 që udhëheq skenën politike të Izraelit. Ndaj duket shumë e vështirë që për hir të paqes Netanyahu të detyrohet të bëjë një hap pas. Kjo do thotë automatikisht që Netanyahu nuk e do paqen? Jo, apo se nuk do të dorëzoj pushtetin? Netanyahu po negocion, sepse përveç këtyre ka dhe probleme me gjukatën e lartë, sepse është i përfshirë të paktën në dy ose në tre çështje korrupsioni, i akuzuar për korrupsion, ka tentuar përpara, nëse e mbani mend, përpara nisjes së konfliktit, ka tentuar të bëjë një reformë gjyqësore. Që ngjalli protestat të jashtëzakonshme dhe dolën njerëzit në rrugë në protesta dhe në kundërshti shumë të forta, dhe ndoshta po negociohet për të krijuar një pas luftë ose pas konflikt më të qetë Netanyahu dhe për të garantuar edhe një paqe të qëndrueshme në ripin e Gazës, por duhet të keni parasysh që këtu janë të përfshirë jashtëzakonisht shumë aktor. Është Hezbollahu në Libanin e Jugut, është Irani që po mbështet fuqishëm dhe Haftazi Hamasin, është Katari që qëndron si interlokutor, po që është interesuar jashtëzakonisht për një zgjidhje, është Arabia Saudite dhe kështu me radhë, janë shumë aktorë të cilët përkundër Netanyahut po kërkojnë një zgjidhje politike. E kuptoj. Edhe diçka të fundit, zoti Itaj, meqense bisedën tonë të fundit bashkë kemi patur kur gjykata e Hagës u shpreh për akuzat e ngritura ndaj Izraelit për genocid. Dhe në fakt, faktet e reja po dalin ditë pas dite. Unë dua të ndalem tek dy prej tyre. E para, një raport i Organizatës së Kombeve të Bashkuara, i publikuar në fillim të marsit, ka bazat arsyeshme për të besuar se dhuna seksuale përfshirë përdhunim dhe përdhunim në grup ka ndodhur në disa vende gjatë sulmit të shtatëtorit nga Hamasi në Izrael. Mjaftueshëm ky raport për të hedhur poshtë akuzat ndaj Izraelit për genocid, sepse mund të merret edhe si një lloj kundërpërgjigje apo vetëm mbrojtje, e para. Dhe e dyta, dhe raporti ishte i tmerrshëm. U mblodhën informacionet besueshme rrethanore të cilat mund të jenë treguese se disa formave të dhunës seksuale, gjymtim gjenital, tortur, trajtim mizor, çnjërzor dhe poshtërues. Por nga ana tjetër, vetëm pak ditë më parë, u publikua një tjetër raport i cili flet për pretendime, jemi në nivelin e pretendimeve, për rrahje dhe poshtërim të mjekve palestinez nga ushtarët Izraelit. Në të dyja rastet, për çfarë flasim, çfarë kanë të ngjashme përveç mizorisë? Bëhet fjalë për dy incidente, i pari datës 7 që gjatë sulmit të terrorist të 7 tetorit të Hamasit ku kanë ndodhur, janë provuar nga ky komision që kanë ndodhur këto përdhunime dhe këto vepra shumë të rënda që hyrën në hipotezat e krimeve të luftës dhe ai 15 shkurtit, nëse i referohem sakt, në spitalin Nasser në jug të Gazës, në Khan Yunis, ku u mbajtën pengje për disa ditë shumë mjek, shumë infermier dhe personel shëndetësor sanitar në kushte shkënjërzore dhe degraduese sipas pretendimeve të mbajturve pengje dhe të mjekëve. Këto të dhëna janë mbledhur, po është e vështirë që të përdoren në gjyqin e Hagës, sepse gjyqi i Hagës ka për objekt. Raporti i OKB-s është zyrtar. Po, gjyqi i Hagës ka për objekt vetëm genocidin që mund të jetë ushtruar ose që do të provohet të jetë ushtruar nga ana e IDF-s, nga Austria Izraelite ose forcat jo të rregullta por të kontrolluara nga Austria në territorin e Gazës. Dhe një incident i vetëm është e vështirë që të provohet si veprim gjenocidar. Duhet që deklaratave ose urdhrave politik dhe ushtarak të kenë gjetur një zbatim konkret nga Austria Izraelite, jo veprime sporadike. Afrika e Jugut, kur pa ditin në 29 vjetor Izraeli në gjykatë ndërkombëtare të Hagës, nuk e kishte në dorë ende faktin se s'kishte ndodhur kjo e 15 shkurtit. Nuk kishte ndodhur ende, por është nisur nga deklarata shumë të forta të liderve politik dhe të qeverisë dhe të ushtrisë dhe të shërbimeve sekrete për të shfarosur njëre mirë, pra qëllim për shkatrimin etnik të një grupi shumë të mirë të identifikuar siç janë palestinezët në Gaza. Këto dy incidente, incidenti i dytë ndoshta mund të përdoret më vonë, po gjyqi do të zgjasë shumë, e thamë herën e kaluar. Gjyqi mund të kërkojë të paktën një vit, mund të zgjasë 2 vjet ose 3 vjet gjyqi themelit. Ndërsa masat para palës. Po mund të përdoren. Mund të përdoren nga palët që përdoren. Mund të provojnë Izraeli mund ta përdorë incidentin e 7 tetorit dhe provat e marra 7 tetor si kundërpërgjigje. Po prapë kjo nëse Izraeli ka prekur personelin ose personat civil të cilët nuk kanë marrë pjesë aktive në luftime, do ta ketë shumë të vështirë që të mbrohet nga këto akuza.
Por, do dini që gjykata nuk është vetëm një organ gjyqësor, por është dhe një organ politik, aty do ketë dhe një zgjidhje. Në qovë se Izraeli do gjithë një zgjidhje politike brenda këti muajt Ramazanit me Netanyahu ose me një kryeministë tjetër, mendoj që mund ndryshoj edhe rjedha e procesit gjyqësor në gjykatën ndërkombëtare drejtësisë. Me armë pushim apo pa armë pushim, e sigurt është që lufta e ka kaluar 5 muaj dhe flasim për 32.000 viktima, mes cilve edhe civil së shumti. Gjithma fëmijë, mbi 15.000 janë fëmijë. Zoti Itaj, faleminderit shumë për kohën, ishte kënaqësi me seda. I mirëpritur gjithmonë. Vetëm pas pak në ditar, në Rusi ka nisur votimi për zgjedhje presidenciale që kanë një kandidat dhe fitues të vetëm, Vladimir Putin. Teksa qytetarët në 11 zona kohore rreth vendit do të votojnë për gjatë 3 ditëve, sondazhet sugjerojnë se 71 veçari gëzon mbështetje të lartë për shkak të luftës në Ukrainë. Në një kohë kur politika prodhon kaos, është e nevojshme të shohim për te lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është e nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit të vjetër drejtësisë. Edi Ramën e mbron vetë Altin Dumani. Në një kohë krizash, kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më një herë. Ata kanë zënë karrigën. Ti mbajnë karrigën. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2 CNN. Ktu mungojnë kauzat e protestave. Është një fakt që rritemelimi është shumica në Partinë Demokratike. Gjatë arrestit në shtëpi ke të gjitha ndalimet që ke dhe gjatë arrestit në burg. Për vetë Partia Socialiste që ditë cilën e kam pritur gjatë dhe sa kanë 30 vite që akuzet publikisë Zotin Berisha. Kjo nuk quhet në rrugë e Salës, por quhet rrugë e shpresës. Ndërkombëtarët kërkojnë që të ndërmjetësojnë uljen e palëve në dialog. Përgjësia qeverisë është e kryeministrit, përgjësia penale është individuale. Këtë herë Rama ishte i prerë në argumentim. Ka luksin që të ketë përballë një opozitë që është e dobët. We'll be right back.
Rikthehemi në ditar me fokus tek një prej zhvillimeve më kryesore të ditës, bashkëdrejtuesi socialist Damian Gjyknuri në një intervistë për A2CNN dhe Fiorella Beleshin pranon se Komisioni i Posaçëm i Reformës Zgjedhore nuk ka një produkt të dakordsuar për ligjin elektoral. Gjyknuri mendon se Lulzim Basha kërkon ndryshimin e sistemit elektoral vetëm për të mbijetuar politikisht, ndërsa nuk mohon që në tryezën e negociatave me kreun e PD-s zyrtare ka qenë edhe propozimi socialistëve për vendosjen e primit. Fatkeqësisht nuk kemi një produkt të përbashkët akoma. U bë një tentativë ditën e fundit, siç besoj dhe ju jeni dieni, sepse e kam vënë që është reflektuar në media, një negociat dhe një diskutim me ekspertët e ODIR-it dhe ekspertët e Komisionit Reformës Zgjedhore, ku natyrisht ekspertët tanë paraqitën një sër propozimesh duke u bazuar atë rekomandimet e ODIR-it, por që nuk gjetën dakordsi dhe palët akoma ndahen në disa gjëra themelore që në fakt janë gjëra që më shumë nxiten nga interesat politike se sa janë pjesë e rekomandimeve të ODIR-it. Pra duhet ta kuptojmë. Pra 2-3 çështje që ato që kanë deklaruar shpesh opozita nuk janë rekomandime të ODIR-it, por janë interesat tyre politike, përmbietesën e tyre politike, kështu që është një gjë që bëhet më e vështirë për të negociuar. Pra aq kohë sa u bë mbi 2 vjet që ky komision funksionon, nuk është në kushtet për nxjerrje një produkt. Zgjatja do të ishte më vend kur palët kishin gjetur apo ishin drejt progresit dhe donin dhe pak kohë, dhe gjë që do ishte normale, por me çduket nuk do të ketë një produkt. Në këto kushte, secila palë në një farë mënyrë do të dalë me reflektimet e saj në lidhje me rekomandimet e ODIR-it, dhe nëse do të ketë një format tjetër për të negociuar në një kohë të arsyeshme, sepse edhe ligji zgjedhor ka një kohë të arsyeshme kur duhet miratuar dhe normalisht brenda këtij sesioni parlamentar, atëherë do të mbetet për të parë ndryshe, pastaj Shqipëria do të shkojë zgjedhje me këtë kod që ka dhe kjo është gjë më normale. Po pse duhet ndryshoj sistemi? Se kërkesa vjen thjesht nga një interes i politik i një partie dhe i një njeriu. Ktu është kërkesa e një partie e cila do të mbijetojë në kushtet e reja politike. Dhe do që të hap të bëj një sistem proporcional kombëtar për të zgjedhur vetë, kudos se 2-3 individ. Pyetja shtrohet, dakord, ti vjen me këtë propozim që është radikal për interesat e tua. Kjo është çështje e pasaj kompromisi politik, se kjo mund të kërkojë ndryshim kushtetute. Pra në këtë pikpamje, kjo do një konsensus më të gjerë. Negociat e mirëfillt politike do të thotë kur vjen me propozim, edhe do të bësh kompromis duke ofruar diçka. Çfarë mbetet për të ofruar? Kjo mbetet çështje e negociatave. A jeni ofruar ju Partia Demokratike të Lulzim Bashës për primin si kusht për të ndryshuar sistemin? S'mund komentoj, por sistemi proporcional kombëtar, pse them s'mund komentoj, se sistemi është gjë, është gjë jo aq e thjeshtë për të diskutuar kështu si çështje dëshirash. Sistemi është si dizajni kryesor i një godine që duhet ta mendosh mirë kur e bën, se nuk e ndryshon, nuk i lëviz më kolonat e betonit sa herë do të duash ti. Çfarë do të them me këtë? Sistemi duhet të adresojë përfaqësim më të mirë që sistemi proporcional rajonal e ka për sa i përket krahinave, kulturave të ndryshme, religjioneve të ndryshme, se Shqipëria është një vend që ka disa religjione. Nga ana tjetër, sistemi do të stabilitet në qeverisje, do të krijojë një shumicë të garantuar. Shpesh sistemet proporcionale kombëtare krijojnë qeverisje të fragmentuar. Sistemi aktual është një sistem shumë i mirë, a ka nevojë të kalibrohet më mirë? Hajde, po të kjoj doj diskutim të gjerë të ftohtë, jo me qënë se unë kam zgjedhje para, si do mbijetoj politikisht, të gjej një skem për të rrështuar forcën time taktikisht për të mbijetuar politikisht. Në Rusi ka nisur votimi për zgjedhje presidenciale që kanë një kandidat dhe fitues të vetëm, Vladimir Putin. Teksa qytetarët në 11 zona kohore rreth vendit do të votojnë për gjatë 3 ditëve, sondazhet sugjerojnë se 71-vjeçari gëzon mbështetje të lartë për shkak të luftës në Ukrainë. Në Rusi në luft ka vetëm një kandidat të vërtet dhe vetëm një fitues, Vladimir Putin. Teksa rusët ka nisur të votojnë për zgjedhjet presidenciale 3 ditore, rreth 11 zonave kohore të vendit, ish koloneli 71-vjeçari i KGB-s gëzon popularitet të lartë. Perëndimi e shef Putinin si një autokrat, kriminal dhe vrasës, por në Rusi lufta e ka ndihmuar atë të shtrëngoj kapjen e pushtetit dhe të rrisë mbështetjen mes qytetarëve, siç sugjerojnë sondazhet e fundit. Qendrat e votimit u hapën të premten duke filluar nga gadishulli Kamçatka, pika më lindore e Rusisë, dhe do të mbyllen në enklavën më perëndimore të Kaliningradit, në orën 20 të së dielës. Ndjej krenari, pasi ne kemi votuar për leadershipin ton gjithjetën,
Dhe ky është një leksion për niprit tan. Ka vot student. Unë votoj gjithmonë, është përgjegjësi e qytetarëve, duhet të tregojnë përgjegjësi pasi varet e ardhmja jonë. Zgjedhjet mbahen edhe në katër rajonet e pushtuara të Ukrainës, Luhansk, Donetsk, Kherson dhe Zaporizhzhia, ku votimi ka nisur 10 ditë më parë. Qytetarët atje kanë dëshmuar se bashkëpunëtorë të Moskës të shoqëruar nga personat armatosur kanë trokitur der më der për t'i detyruar të votojnë. Tre kandidat garojnë kundër Putinit në zgjedhje, ai i Partisë Komuniste Nikolaj Karitonov, Leoni Slatski i Partisë Liberal Demokrate dhe Vladislav Davankov nga Populli i Ri. Të tre janë pro Kremlinit dhe pro luftës dhe pritet të sigurojnë vetëm 1% fare të ulët të votave. Të vetmit opozitar që kundërshtonin hapur Putinin dhe luftën e tij në Ukrainë, Boris Nadezhdin dhe Yekaterina Duntsova, u skualifikuan nga gara me pretendimet për paregullësi në dokumentacion. Në pushtet që prej dy mishit si president dhe kryeministër, Putin është lideri më i gjatë pas Stalinit në Rusi. Dhe flasim pak për atë se çfarë pritet të ndodhë përgjatë këtyre 3 ditëve dhe konfirmim të Vladimir Putinit në krye të Kremlinit për një tjetër mandat, për mandatin e tij të 5, shumë e kanë cilësuar edhe Putin drejt kurorëzimit car. Megjithatë, flasim pak më shumë me Noela Mahmutaj, pedagoge, njohse shumë e mirë marrëdhënieve ndërkombëtare. Mirë se vjen kënaqësi që jemi ne. Faleminderit. Noela, zgjedhjet treditore të cilat kanë nisur sot në Rusi, bëjmë dot një parashikim apo vështirë se mund të kemi surpriza? Duke e ditur për kë flasim. Atëherë, për të bërë një parashikim në fakt në rastin e zgjedhjeve presidenciale në Rusi është shumë e thjeshtë, sepse tashmë dihet se kush është fituesi dhe kush do qeverisë për 6 vitet e ardhshme, prandaj që nuk mendoj që mund të ketë ndonjë surprizë që realisht mund të ndikojë në shoqërinë ruse ose në popullin rus ose përtej territorit të Rusisë. Çfarë do thotë për vetë rusët? Janë me miliona banorë. Çfarë do thotë për rusët edhe 6 vitet e tjera me Vladimir Putinin në krye të Kremlinit, edhe pse sipas mediave ruse, sipas edhe disa prej mediave ndërkombëtare apo sipas edhe vet disa prej institucioneve ndërkombëtare, do të thënë siç është Fondi Monetar Ndërkombëtar, niveli i ekonomisë është i kënaqshëm, pra duke menduar një popull totalisht të izoluar nga pjesa tjetër e perëndimit, ekonomia, papunësia dhe pjesa tjetër gjithçka shkon mirë. Në fakt, si pas sondajëm, mendohet që ka një rritje të ekonomisë dhe kjo vjen edhe falë mundësimi përdorimit ose burimeve që ka Rusia, si që është gazi dhe nafta, por në fakt, unë mendohet që lufta ka sjell pasoja si në mbar botën, sepse luftet fatkesisht sjellin probleme, dhe mendoj që në 6 vitet e ardhshme unë nuk mendoj që mund të ketë ndonjë ndryshim real si në sferën politike, ekonomike dhe sociale në Rusi, por mendoj që ajo që rusët realisht mendojnë që mund të presin në vazhdimësi është përsa i përket situatës aktuale në Ukrainë, ku ata mendojnë pavarësisht se nuk janë të hapur drejt ose të janë të kenë debat për luftën në luftën në Ukrainë, mendoj që deri diku janë të domethënë janë të pa ka shërbyer dhe si një lloj mund të shërbejë si një lloj referendumi këto zgjedhje për Vladimir Putinin, jo vetëm për të treguar ai forcën e tij si politikan, por edhe për të treguar që rusët me këtë vot mbështesin de facto Putinin dhe vendimin e tij për të luftuar Ukrainën? Gjithashtu, rikthehemi përsëri dhe kur flasim për sondazhet se këto të dhëna që ne kemi deri më tani, shikojmë që në fakt Putini ka një rritje të mbështesëve të tij, sidomos në fillim në një sondazh që është bërë në fillim të marsit, ne shikojmë që është mbi 70% të popullsisë cilën mbështesin politikat e Putinit, çka do të thotë që ata në të njëjtën kohë mbështesin edhe luftën ose situatën në Ukrainë. Prandaj mendoj që Dakord, Putini ndërkohë edhe pse dukshëm pa rival të fort siç do të mund të ishte Aleksej Navalni, ka përballë tre sfidant, tre politikan, linja e të treja partive mbështet presidentin Putin. A ka nevojë rusët për këtë shfaqje që Putini i çon në zgjedhje, që votojnë brenda vendit, që votojnë jashtë vendit, për t'i treguar që ja, unë jam një lider që kërkoj votën tuaj, sondazhet nuk e nxjerrin në 99% fitues, për shembull, siç se shumë e krahasojnë edhe me mikun e tij Kim Jong-un, por kur ka 70% mbështetje, do thotë që nuk është diktator i nivelit Kim Jong-un.
Në fakt, ne po të shikojmë edhe tre kundërshtarët, mund ta them, thonë, sepse në fakt ata janë mbështetës politikave të Putinit dhe në të njëjtën kohë mbështetës edhe situatës në Ukrainë. Kjo do të thotë që ai është i vetmi kandidat edhe në këtë zgjedhje, ashtu siç ka qenë në zgjedhjet më përpara gjatë dy dekadave të fundit. Dhe në të njëjtën kohë mendoj që Putini në fakt me këto zgjedhje do tregoj dhe se sa realisht e vërtet janë, të vërteta janë këto sondazhe për mbështetjen që ai ka ndaj popullit. Do kishte ndryshuar diçka nëse përballë do të kishte Aleksej Navalnin, nëse do të ishte ende gjallë? Mbase mund të kishte ndryshuar, por gjithmonë kjo duke parë sondazhet përsëri ngjilet në mëdyshje dhe ne kemi parë që gjithë historisë së Rusisë nuk kurse kanë patur opozitar të vërtetë dhe rusët deri diku janë mësuar në një farë mënyrë me këto lloj zgjedhjesh në të cilët zhvillohen në Rusi. Dakor, po i tregon Putini ndërkohë një mesazh edhe perëndimit të mbar sepse këtë herë nuk votohet vetëm brenda Rusisë, votohet online edhe për gjithë ata rusë që jetojnë jashtë vendit, por edhe në zonat e aneksuar nga Rusia, jo vetëm në Krimea, 10 vite, prej 10 vite është aneksuar, por edhe në rajonet e tjera. Çfarë do thotë kjo? Po i tregon botës që de facto unë i quaj të mijat, sa kohë edhe ata do të votojnë për presidentin rus? Këto zgjedhjet janë të veçanta, në fakt, sepse ne po ta shikojmë për herë të parë zhvillohen online, së dyti gjithashtu zgjasin 3 ditë, dhe në të njëjtën kohë, këto zgjedhje nuk kurse do të kenë monitorim nga si nga brenda dhe ashtu nga jashtë, pra do jenë deri diku zgjedhje që kryhen... Edhe pa kontestueshme. Shumë e vërtet. Kështu që në një farë mënyre në të shikojmë që edhe votusit në zonat ose në territoret e pushtuar nga Rusia do të tregojnë realisht ose Putin me këtë do të tregoj perëndimi që shikoj se ata janë kanë të drejtën e tyre legjitime për të shprehur vullnetin dhe për të shkuar drejt kutive të zgjedhjeve, çka në fakt do të tregoj edhe që ato janë pjesë tashmë e territorit të Rusisë. Dakor, një nga akuzat e Putinit këto ditë ka qenë ajo e Amerikës në ndërhyrjes së Amerikës në zgjedhjet e ruse, duket në fakt si deja vu nëse e mendojmë, nëse kthehemi pas në kohën kur Hillary Clinton dhe Donald Trump ishin përballë njëri tjetrit në garën presidenciale të 2016-s, kur në atë kohë akuzoi Rusia për ndërhyrje në zgjedhjet amerikane. Çfarë fiton Amerika duke ndërhyrë në një palë zgjedhje si këto, ku Putin nuk ka rival në garë dhe kur nuk do të ketë, ashtu si çtie përmendë pak më parë, asnjë lloj monitorimi, as të brendshëm dhe as të jashtëm. Është e vërtet dhe në fakt ne shikojmë që kur ka lider kundërshtar gjithmonë janë këto lloj acarimesh ose këto ndryhyrjesh që mund të flitet, por në rastin konkret unë mendoj që edhe për Amerikën vetë do jenë deri diku këto zgjedhje të veçanta, sepse unë mendoj që pas zgjedhjeve nuk do të ketë një telefonat urimi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe një pjesë të vendeve të tjera të perëndimore, siç ka ndodhur për shembull gjatë periudhës Obama ose dhe Trumpit, por unë mendoj që Amerika nga këto zgjedhje në fakt do shikoj se si perëndimore do veprojnë për sa i përket zgjedhjeve presidenciale në Rusi. Dakor, por çfarë do të ndryshonte nëse Donald Trump do të ishte presidenti i Shteteve të Bashkuara? Në këtë rast edhe pse në luftë do të kishte në mendimin tuaj një telefonat urimi? Zgjedhjet në Amerikë janë, siç e dim, në nëntor dhe kështu që unë mendoj që zgjedhjet në Amerikë do jenë shumë herë më të rëndësishme për rusët se sa ato që janë aktualisht, po zhvillohen aktualisht në Rusi. Dhe, sepse atëherë do të shihet fati i luftës. Do shihet fati i luftës dhe deklaratat që Trumpi ka bërë, në fakt ai madje ka deklaruar që brenda 24 orësh mund të kaloj në zgjidhje të konfliktit dhe normalisht kjo të ndikoj në situatën aktuale geopolitike në cilën vendet përballen sot. Edhe diçka të fundit, zonja Mahmudaj. Unë ju referova që në nisje që Vladimir Putini është drejt kurorëzimit car, me gjitha të ka sot pushtet absolut. Ku ndryshon presidenti Putin nga cari Putin? Në fakt,
pa tjetër që më shumë se dy dekada në pushtet dhe mendohet që me ndryshime që ka i bërë në pushtetut normalisht janë është deri në vitin 2036, që ka do të thotë që ai po arrin këtë lloj statusi car ose i plot fuqishëm, dhe në të njëjtën kohë mendoj që ajo në cilën Putin kërkon gjatë periudhës së tij në pushtet është pikërisht për të vendosur një, ose për të krijuar një emër jo vetëm në historinë e Rusisë, por për te i saj, për të qenë si një figurë e rëndësishme në historinë ndërkombëtare. Kam përshtypjen që vetëm vdekja ndan Putinin nga pushteti. Po, mund të themi që është dhe është vështirë që mund të themi në të njëjtën kohë që mund të ketë mekanizme të cilën kërkojnë rrëzimin e Putinit, sepse siç e tham, sondazhet tregojnë që ai ka një mbështetje dhe ai me këtë forcon akoma më shumë pozicionin e tij politik, jo vetëm në Rusi, do thosha, por gjithashtu edhe në arenën ndërkombëtare. Por ndërkohë, për një pasardhës apo një trashëgimtar nuk dim ende asgjë, nuk kemi dëgjuar kurrë asgjë, as nga familjarët apo as nga njerëzit e tij më besnik. Është shumë e vërtetë dhe nuk mendoj që edhe në të ardhme mund të flitet për diçka të tillë, sepse ne dim domethënë dhe kuptojmë qartë që gjithë pushteti është në duart e Putinit dhe kjo e bën mund të themi të vështirë për të patur një të opozitës sikurse edhe një figurë të dytë. Megjithatë, ne nuk e dim se çfarë realisht vende ose se si vende do përballen me realitetin gjeopolitik në të ardhmen, që mund të sjellë patjetër dhe ndryshime dhe që ne nuk mund të bëjmë një parashikim të tillë, por është e vështirë realisht ose të flitet për dikë që mund të zvetësoj Putin në vitet në vazhdim. Edhe diçka fundit, nëse ma lejoni zonja Mahmutaj, se e thash pak më parë që dohet e fundit, por ju e njihni se si funksionon sistemi rus, keni studiuar vet personalisht atje. Nuk kanë rusët asnjë mekanizëm në dorë për të vepruar, për të reaguar, sepse flasim për një popullsim mbi 140 milion dhe Vladimir Putini është një i vetëm. Po, shumë e vërtet dhe ne thamë që në fillim që sondazhet tregojnë që ai ka një mbështetje nga populli vet, çka do të thotë që mekanizmat për të rrëzuar Putinin janë pothuajse zero, nuk ekzistojnë për momentin dhe në të njëjtën kohë mendoj që ne e kemi parë edhe gjatë zhvillimeve të fundit që në fakt ata të cilën protestojnë janë kanë fatin Aleksej Navalnit. Navalnit dhe shumë vështirë që mund të ketë një kundërshtar të fortë që realisht mund t'i bëj ballë dhe që vetë populli rus mund ta mbështesë, sepse siç e thash për sa i përket edhe debatit të Ukrainës, rusët që qëndrojnë lart kësaj nuk duan të përfshihen, sepse e shikojnë diçka ose i besojnë mund të them politikës ose strategjisë që ndjek Putini. Dakor, do shohim se çfarë do dalë nga këto zgjedhje, ndonse surprizë nuk kemi. Faleminderit shumë Nela Mahmuta, ishte kënaqësi. Faleminderit. Vetëm pas pak në ditar, Gjermania refuzon ndërgimin e shpërthyesit të bunkerëve në Ukrainë. Raketa Taurus ka aftësi të godasë për te linjave ruse, SBA gati paketën e re prej 300 milion dollarësh. Çuditërisht, mbasi kishte dalë makina llogaritë, ishin çuar në protest mësuesit e matematikës. U fillojnë bën gjërat pak më aliene dhe më çuditshme, nga cili bën. Alienat fillojnë nga Generation Y, Data Alpha, Generation Alpha, kur kërkon një dhuratë për kishlindje, thotë dua një bluzë për avatarin tim në Roblox, nuk kërkon një bluzë për vete. Kjo është ndoshta merite e qeverisë që ne kemi që ka disiplinuar këtë. Kjo është praising the government on the social media. Ah, duhet lavdërosh qeverinë. Është e tmesh. Do të luajmë në orarin e zyrtar të procesit të votimit. Zoti Rama ka hyrë në qendrën e votimit për të votuar. Kutitë para të hapura. Pak minuta në këtë ditë të pazakon zgjedhjesh. Të ruhemi nga era e fortë e një fitore e sipër. Bashkia do drejtohet nga zoti Beleri. Bie Shkodra në thonjza Rimeret Kavaja. Dhe Benet Vesin çfarë fitoren? Në ngjarjet më të rëndësishme, A2 CNN
është aty. Në një kohë kur politika prodhon kaos, është e nevojshme të shohim për te lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është e nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit të vjetër drejtësisë. Edi Ramën e mbron vetë Altin Dumani. Në një kohë krizash, kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më njëherë. Ata kanë zënë karrigen. Ti mbajnë karrigen. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2 CNN. Këtu mungojnë kauzat e protestave. Është një fakt që rritemelimi është shumë i sa në Partinë Demokratike. Gjatë arrestit në shtëpi ke të gjitha ndalimet që ke dhe gjatë arrestit në burg. Për vetë Partia Socialiste që ditë cilën e kam pritur gjatë dhe sa kanë 30 vite që akuzojnë publikisht zotin Berisha. Kjo nuk quhet në rrugë e Salës, por quhet rrugë e shpresës. Ndërkombëtarët kërkojnë që të ndërmjetësojnë uljen e palëve në dialog. Përgjithësia qeverisë është e kryeministrit, përgjithësia penale është individuale. Këtë herë Rama ishte i prerë në argumentim. Ka luksin që të ketë përballë një opozitë që është e dobët. Vazhdon lufta armatimit dhe provës së forcës mes perëndimit Rusis dhe aleatëve të kësaj të fundit. Lajmi ditëve të fundit ishte hezitimi i Gjermanisë për të dërguar Ukrainës raketa Taurus, që Rusia i ka quajtur vijat e kuqe. Por çfarë janë raketat Taurus, për cilat kancelari Scholz ishte kategorik për të mos i dërguar në frontin e luftës? E sjellim më në detaje me producentin Eno Luarasi. Eno, kemi folur shpesh herë në fakt për raketat Taurus, megjithatë për të rikthyer në vëmendje, çfarë janë? Po, janë konsideruar një nga raketat më të fuqishme në botë, për konvencionale gjithmonë. Është një prodhim gjermano-suedez, përdoret raketa në fjalë nga disa shtete, Gjermania që është kryesorja, Suedia gjithashtu, Spanja dhe Korea Jugut, e cila së fundi ka bërë një porosi shumë të madhe për këto lloj raketash. Por vlera e një Taurusi është 950.000 euro, është një raketë konsiderueshëm shumë e shtrenjtë, por e rëndësishme e saj është që ka një rrezë veprimi prej 500 km. Pra është shumë ka një rrezë shumë të gjatë veprimi dhe pikërisht kjo i druat edhe Gjermania, por edhe Rusia, prandaj e ka quajtur vija e kuqe, pasi kjo raketë mund të godas edhe për te linjave edhe në Moskva dhe në qytete të tjera, të cilat janë në afërsi të Ukrainës, pra në një rrezë prej 500 km mund të goditet çdo qytet që është në Rusi në kufi me Ukrainën. Na trego pak edhe se si funksionon, ndërkohë? Sigurisht. Raketa quhet, specialiteti i saj është shkatrimi bunkerave. Praktikisht quhet the bunker buster, shpërthyesi bunkerave. Dhe siç mund ta shikojmë dhe këtu, raketa arrin të deportojë në gjithë shtresat e një bunkeri dhe fal teknologjisë shumë të avancuar që ajo ka, mund të programohet për të shpërthyer në katin e dëshiruar. Pra mund të deportoj të gjitha shtresat e një bunkeri dhe pastaj të bëj dhe shpërthimin duke dëmtuar gjithë personelin ose edhe mjetet në ushtarake në fjalë. E kuptoj. Diçka tjetër për Taurus apo? Përgjimet e fundit që dolën nga flota ajrore gjermane, ku ishte komandanti i flotës gjermane i cili fliste me disa ushtarë të tjerë në online. Kjo bisedë u transmetua më pas në Russian Channel, në televizionet ruse, dhe në bisedë dëgjuash e qartë, ku bëshe fjalë për mundësin, në mundësin teorike gjithmonë, që këto raketa mund të godisin edhe disa ura që ishin në Rusi, si që ishe për shumë ura Krimes, më falë, ura në Krime.
Pra, raketa në fjalë mund ta kapte këtë objektiv duke dëmtuar dhe ura e Krimes është një objektiv shumë i rëndësishëm si për rusët dhe për Ukrainën, pasi bën ndaj furnizimin e ushtrisë ruse në këtë rajon. Dhe kjo i ka vënë në panikë sa Putin kërcënoi më pas. Putin duke quajtur vit kuqe, por më shqetësuesia akoma ishte që Gjermania vet kishe vetëm 150 raketat të tila në gjende operacionale, ndërkohë 250 raketat e tjera, që janë në magazina, janë jo funksionale, pasi kanë nevoj për të riprogramuar dhe të bërë riparimet të vogla, pasi kanë shumë vite që qëndrojnë në magazina dhe nuk janë përdorë. Sa do t'i shërbeni në Ukrajinës? Do i shërbeni njërë zakonin shumë, po Gjermania ka këtë presionin e madhë nga Rusia dhe nuk do që të acarojmë të situatën. Por ndërko, komandanti flotës aerore Gjermane konfirmoj edhe një lajmë tjetër që nëse Taurus do dërgoshin, nuk është ai lajmi si thua më përpara që do duhesha shumë kohë për të instaluar tek avionët Sukhoi 24 ose F-16 ku Ukraina ti mari, pasi aparaturat në fjalë janë vendosur, të cilat bëjnë mbajtjen e raketave Storm Shadow. Janë raketa të afërta siç është Taurus. Por me një ndryshim, sepse ka një rezervë veprimi më të vogël, rreth 250 km. Ndërkohë Taurus ka një rezervë veprimi 500 km dhe është menduar edhe dërgimi përsëri Taurus, por në një formë tjetër, duke ndërhyrë në rrezën e veprimit të tij, duke ulur rrezën e veprimit nga 500 km, duke çuar diku te 100 ose 150 km. Do të bëj aq të rrezikshëm sa për të deportuar edhe për te Rusisë. Megjithatë, nëse jo Taurus do dërgojnë raketa të tjera me rrezën e veprimit të gjatë, duke modifikuar Taurus apo edhe të tjera, cilat janë, i hedhim një sy. Po, atëherë bëhet fjalë për Volcano, është një predh e cila është e kalibrit 155 mm ose kalibrit 122 mm, quhet Volcano GLR. Guidet long range, pra ka një rreze shumë të gjatë veprimi. Gjermania ka dërguar disa kohë më parë në Ukrainë rreth 250 predha të tilla, por ishin jo GLR, jo me rreze të gjatë veprimi dhe ishin me një rreze veprimi vetëm 50 km. Por duke patur një rreze veprimi 70 km, do jenë akoma dhe më eficiente. To predha kryesisht përdora nga Panzerhaubitzer 2000, që janë disa topa artilleri vetëlëvizëse, që quhen në gjuhën ushtarake, janë dërguar nga Gjermania për dhe shtetet të tjera, praktikisht është armatim standard NATO, 155 mm, por janë raketa inteligjente, mund të djegorët e tyre janë të programuara për të bërë një shpërthim me kohë, pra mund të shpërthejnë sipër objektivit me kohë, mund të shpërthejnë në impakt me objektivin dhe mund të shpërthejnë pas depërtimit të objektivit. Pra janë raketa me të vërtet teknologjike dhe do i bënin me të vërtet shumë punë në ushtrisë ukrainase. Kjo është një prej tyre, përveç Vulkanos ka edhe një tjetër. Po, kemi edhe një lloj arme tjetër, është Joint Fire Support Missile. Është një raketë e cila u prodhua nga Gjermania dhe Franca, nuk ka hyrë ende në veprim për të thënë të drejtën. Në 2019 u bë prototipi i parë i saj dhe në 2022-shin në panajirin e armëve në Berlin u bë prezantimi i kësaj lloj rakete. Raketa ka një shpejtësi në 0.4 Mach deri në 0.9 Mach, është goxha shpejt, pra arrit një shpejtësi deri në 1000 km/h. Ka nuk dihet mbushja e eksplozivit që do ketë, por është raketë shumë inteligjente, pasi mund të ofrojë trajektore të papërcaktuara duke bërë ngatrimin e forcave mbrojtëse për ta rrëzuar. Ndërkohë nuk jep edhe mundësi diktimi nga është lëshuar kjo lloj raketa. Ndërkohë raketa në fjalë mund të lëshohet nga platformat MLR që janë dërguar aktualisht në Ukrainë, edhe ose platformat e tjera siç janë HIMARS të famshëm, mund të lëshohet nga dyja platformat. Megjithatë mbetet pak e dyshim sepse rreza e veprimit është 300 km ose mbi. Edhe më shumë mund të kapi dhe 500 dhe kjo armë vjelet pak e dyshim për të dërguar. Mbetet po ashtu një bie kuqe si Taurus. Mirë, atë ndalemi pak edhe tek lufta në terren me Ukrainën që mbetet në dëshpërim dhe në kërkim vazhdimisht për armatime të reja. Në Mosgaboj në 12 mars, pra vetëm pak ditë më parë, u miratua një paketë e radhës amerikane $300 milion apo jo? Po, kjo është paketa e radhës. 400 në fillim, por 300 është nga Departamenti i Mbrojtjes. Vetëm pak ditë më parë u konfirmua kjo paketë. Paketa përmban disa lloje armatimesh, raketat Stinger që janë raketa kundër objektivave fluturues, raketat antitank AT-4 janë raketa suedeze por që i përdor dhe ushtria amerikane ndërkohë, municionet si son për sistemet HIMARS janë armët më të rëndësishme të Ukrainës që është duke përdorur në mbrojtje, municionet lehta për armët e vogla, preda 155 mm që janë praktikisht
kryesore të domos dëshmëri për Ukrainën në këtë moment. Pajisje për heqjen e pengesave, ekipazhimeve dhe pjesë tjera këmbimi, si dhe preda 105 mm. Dakor, dhe ndalemi pak tek predat 155 mm, se janë ato që duan Ukrainës në këtë moment, atje e përmendë jo vetëm për mbrojtje, por edhe në rast të një kundërofensive. I siguron nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat janë në gjendje të prodhojnë sa? Po, atëherë para nisjes së konfliktit në Ukrainë në 2022-shën në shkurt, Amerika prodhonte 14,000 preda të tilla në muaj. Nuk i duheshin më shumë, nuk ishte në një konflikt aktual dhe këto ishin nevojat. Plus preda që ndodhen në magazina, plotësonte nevojat e saj. Kishte edhe stok edhe për përdorim. Por me nisjen e konfliktit në mars, praktikisht në këtë muaj parashikohet që SBA-t prodhojnë 36,000 preda. Dhe prodhimi tyret në shtator 2024 të shkojnë në 60,000. Dhe e fundit që pritet, në fund të 2025-s, prodhimi duhet shkojnë në 100,000 për të përmbushur dhe nevojët e Ukrainës, por dhe vetë SBA-s. E kuptoj, pra jo gjithçka që prodhohet i dërgohet automatikisht Ukrainës, ruan edhe për SBA-ve, të cilat janë duke ndryuar municionet, sepse e dim të gjithë, municionet kanë një periud që mund të sigurisht baruti skadon edhe njëtet e tjera, që kështu duhet gjatë gjithë kohës ato të ndrohen dhe të përdoren ose të zgjesohen. Sa preda 155 mm e prodhon SBA, po Bashkimi Evropian, që po ashtu dërgon Ukrainë? Po, dhe Bashkimi Evropian është nga dërgusit më të mëdhenj të predave, praktikisht BE-ja dhe SBA janë financusit kryesor të forcave ukrainase. Në 2022-shin, gjithë Bashkimi Evropian, gjithë vendet e Bashkimit Evropian prodhonin 230,000 preda në vit. Normal. Ishte një numër i konsiderueshëm. Po. Madje edhe më shumë sa SBA-ja, po të gjitha së bashku sigurisht. Në 2023-shin prodhuan 300,000 preda në vit, por ndërkohë brenda 2024-s nga BE është vënë objektivi prodhimi 1.4 milion predave 155 mm, të cilat do të dërgohen në Ukrainë. Aktualisht SBA-ja në 2 vite luftë ka çuar gati 2 milion preda 155 mm, ndërkohë BE-ja brenda marsit mendohet se do të çojë preda 1 milion në 1 milion numrin e predave të dërguara. Dakor, ndërkohë Ukraina për sa ka nevojë për to? Ukraina ka shumë për të thënë vërtetën dhe sipas ekspertëve të NATO-s mendohet që nëse Ukraina do të qëndrojë si në këtë moment, pra në fazën mbrojtje, do i duan 75 deri 90,000 preda në muaj. Në një luftë defensive. Ndërkohë, Zelenski ka paralajmëruar që në maj nis një kundërofensivë të re. Atëherë numri do shkojë në 200-250,000 në muaj. Dakor. Ndërkohë, kush shpenzon më shumë edhe për preda, por edhe në përgjithësi në ditë mes dy ushtrive ruse dhe asaj ukrainase? Po, aktualisht Rusia qëllon shumë më shumë se Ukraina. Numri ka arritur në 10,000 preda në ditë. Është normale ky raport, pra sulmuesi dhe mbrojtësi? Po, në përgjithësisht është normale, sepse ku sulmon do përdorësh më shumë municione, sepse duhet marrësh territor, pozicione e tjerë, shkatrosh bazat e armikut e tjerë. Por megjithatë, nëse kthehemi pak mbrapa në qershor ose edhe deri në gusht, në periudhën gusht, raporti ishte komplet ndryshe. Ukraina qëllonte deri në 7,000 preda në ditë. Ndërkohë Rusia qëllonte 5,000. Sepse ishte në kundërofensiv. Ishte në kundërofensiv, plus nuk mungonin municionet nga SBA-ja dhe Bashkimi Evropian ishin me shumicë. Por raporti tani ka ndryshuar dhe kjo është situata. Dhe ushtarët, të cilët ishin ngarkuar për të mbrojtur Avdiivkën, një nga shkaqet kryesore jepnin mungesën e municioneve përveç mungesës së personelit sigurisht. Dakor, nuk e ka të kot Zelenski që kërkon vazhdimisht ndihmë. Megjithatë, ne folëm për ndihmat që i kanë shkuar Ukrainës edhe përgjatë këtyre muajve. Rusi ndërkohë kush e ndihmon? Është Irani i pari për ato që dërgon apo jemi tek sa preda prodhon Rusia fillimisht? Jemi tek sa preda prodhon Rusia. Sipas NATO-s, prodhimi rus ka arritur 2 deri në 3 milion preda në muaj, në vit, në vit. Janë preda 152 dhe 122 mm. Preda 152-sha janë në ekuivalenti 155-s të NATO-s. Ndërkohë, në industrinë ushtarake ruse, nga 2.5 milion që ishe numri punojnëzve, ka vajtur në 3.5 milion. Ka një rritje shumë të madhe. Dhe vetëm me kaq preda, Rusia garon shumë kollaj me Ukrainën, pavarësisht furnizimeve që mund të vinë nga Bashkimi Evropian dhe nga Amerika. Ndërkohë, për Rusinë, kush qëndron në krah dhe kush qëndron në krye për nga ndihmat që i dërgon në këtë moment Irani apo Kim Jong-un, aleati dhe miku i ngushtë i Putinit? Të dy shtetet janë aleatët më të ngushtë aktual të Putinit. Sa i takon edhe armatimeve? Sigurisht, Irani kryesisht ka dërguar dronët Shahed,
ka dërguar dhe modele të tjera të dronëve siç ishte Mager 6, por aleati aktualisht më i ngushtë është Kim Jong-un, Korea e Veriut. Që prej gushtit janë dërguar nga Korea e Veriut në Rusi 6700 kontenier. Imagjino sasi. Sasia sipas ekspertëve mendohet se është 3 milion predha 152 mm dhe 500 mijë predha të tjera 122 mm që janë kalibrat që aktualisht ushtria ruse përdor. Praktikisht 2-3 milion që i ka vetë në prodhimi dhe to 3 milion predha, 6 milion janë me të vërtet shumë. Janë me të vërtet shumë dhe është situatë me të vërtet shqetësuese për Ukrainën. Dakord, por si kanë rezultuar përdorimi këtyre predhave në Rusi, në teren, më sakt, në Ukrainë? Praktikisht, dërgimi që Korea e Veriut ka dërguar, ka kohë që dërgon aktualisht municione në Rusi, nuk ka rezultuar gjithmonë shumë i mirë, si që mund të shikojmë. Këto janë disa nga armët, topa kryesisht, që janë dëmtuar nga predhat. Dhe ushtarët e Rusë vetë kanë thënë që municionet koreane veriore nuk janë shumë besueshme, nuk kanë cilësinë e duhur, baruti nuk është shumë i mirë. Sepse janë prodhuar shpejt, kanë bërë, apo... Kanë teknologji mbase të vjetër, pak, jo shumë të sofistikuar, dhe kjo mund të ketë ndikuar në dëmtimin e këtyre armëve ruse. Gjë që ushtrisë ruse nuk i hynë punë nëse nuk janë të një cilësie të tillë. Sigurisht, sepse i prish dhe mjetet e saj. Dhe... E kuptoj. Megjithatë, të një cilësie apo të një teknologjie të vjetër, vetëm një ditë më parë, Kim Jong-un prezantoi atë që e quajti super tankun, më të fuqishëm të gjitha kohërave, e testoi edhe vetë, madje. Për çfarë bëhet fjalë? Faktikisht është tanku M2020, është një tank i prodhuar në 2020 dhe për herë të parë e pa ku ekspozua, është ekspozuar në 10 tetor 2020 ku ishte edhe 75 vjetori i krijimit të Partisë Komuniste. Dhe thënë, nuk është krijuar jo, tani. Tanku në fjalë, ka dalë në ekspozet për të parë, është paraqitur për herë të parë. Është bërë publik për herë të parë në 2020 në këtë paradë, por tani është bërë operacional, mendohet se është operacional, nuk dihet numri sakt i tyreve. Tanku në fjalë është bazuar te modelet ruse dhe kineze, por është me të vërtet, mendohet se mund tjetë me vërtet teknologjik, ka një armatim top 125 mm, është prodhimi standard rus ky lloj kalibri, ka një granata hedhës 30 mm, si për të vendosur në kull, një mitrolot 7.62 mm, i cili është gjithashtu i vendosur në kull, si dhe ka dhe këto raketat, që vendosen në që është dhe armatimi dysor, janë Bullseye 3, janë raketat e prodhuar në Korenë e Veriut, por faktikisht është Korneti rus, raketat ruse të prodhuara. Sa të mendohet se janë në dispozicion? Korenë e Veriut pretendon se janë diku tek 70 edhe co, po si pas inteligencës britanike mendohet se janë prodhuar vetëm 10 të tila. Vetëm 10 të tila, ndë një prej tyre mund të dërgohet në Rusi, apo jo, nuk është diskutuar? Jo, shumë herë, sepse armët përgjithsisht duhet kalojnë një fazë testimin në terrene, kalojnë shumë testime përpara se dërgohen, pasi mund të kenë probleme. Dakor, nuk e dim nëse ka testuar vetë Kim Jong-un, do thotë që mund të rezultojë suksesshëm, megjithatë mbetet për tu parë. Në faleminderit. Presidenti francez Emmanuel Macron paralajmëroi Europën të përgatitet për luftë në mënyrë që të garantojë paqen. Ai bëri thirrje shteteve anëtare të mos e braktisin Kievin, pasi fitoria e Putinit atje do të rrezikonte Europën dhe do të çonte në zero kredibilitetin e Bashkimit Evropian. Europa duhet të përgatitet për luftë nëse dëshiron paqe. Janë fjalët e presidentit francez Emmanuel Macron, i cili paralajmëroi se Vladimir Putin nuk do të ndalet nëse ushtria e Kievit do të mundej pas më shumë se 2 vitesh luftë. Macron shkaktoi polemika muajin e kaluar kur tha se nuk përjashtonte mundësinë e dërgimit të trupave toksore në Ukrainë të ardhmen e afërt. Kjo zemëroi Moskën dhe detyroi njësër liderësh të distancoheshin nga një pohim i tillë. Nëse Rusia e fiton këtë luftë, besueshmëria e Europës do të reduktohet në zero. Çfarë kredibiliteti do të kishim ne në tokën tonë të pushtetit në BE, nëse e lejojmë këtë të ndodhë? A i tha se Franca ishte e gatshme të vepronte nëse lufta e Rusis përshkallëzon dhe i bëri thirrje Europës të mos vendoste via të kuqe, diçka që sipas tij do sinjalizonte dobësinë ndaj Kremlinit dhe do ta inkurajonte atë të avanconte me pushtimin e Ukrainës. Macron refuzoi të jepte detaje mbi idenë e tij të dërgimit të trupave, por tha se Parisi nuk do të niste kur një ofensiv kundër Moskës. Dy vite më parë ne thamë se nuk do të dërgonim tanke, por e bëm. Dy vite më parë thamë se nuk do të dërgonim raketa me rreze të mesme, po pastaj e bëm. Kemi vendosur shumë limite në fjalorin tonë.
Ne nuk jemi në luft me Rusin, por duhet të jemi të qartë se nuk mund të alejojmë atë të fitoj. Kreu i Elizes shtoi mëtej se Ukraina ishte në një situatë të vështirë në fush betej, dhe se nevojitej më shumë bështetje nga aleatët. A i tha gjithashtu se shpresonte se do të vinte dita për të negociuar paqen me një president rus, kushdo qoftë ai, duke ju referuar për herë të parë mundësi se largimi të Putin nga pushteti. Nuk ka vonuar reagimi i Rusisë ndaj deklaratave të Macron, shefi i shërbimeve sekrete Sergei Naryshkin, i cilësoi ëndra të çmendura dhe paranojake ide të Macron, i cili për herë të dytë në pak ditë nuk preshte mundësinë e dërgimit të trupave europiane në Ukrainë. Pas tij reagoi zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peshkov, i cili tha se Franca ishte tashmë e përfshirë në luftë dhe kishte sinjalizuar gatishmërinë për përfshirje edhe më të thellë. Pa dyshim që i lexojmë deklaratat e Macron, fakti që Rusia është një armik i Francës është i qartë, pasi Parisi është tashmë i përfshirë në luftë. Duke gjykuar nga deklaratat e presidentit Macron, ai po mendon të rrisë nivelin e përfshirjes, si është deklarata e zëdhënësit të Kremlinit. Ushtria e Shteteve të Bashkuara ka zbarkuar në jug të Gjermanisë, së bashku me vendet e tjera të NATO-s, është duke kryer stërvitjen më të madhe të forcave toksore që nga fillimi i pushtimit rus të Ukrainës. Stërvitja konfirmon gatishmërinë e aleancës në rast lufte me Rusinë. Ushtria e Shteteve të Bashkuara ka zbarkuar në jug të Gjermanisë, së bashku me vendet e tjera të NATO-s, është duke kryer stërvitjen më të madhe të forcave toksore që nga fillimi i pushtimit rus të Ukrainës. Gjenerali komandës së trenjimit, Steve Carpenter, e quajti këtë organizim ushtarak një javë të shkëlqyer për NATO-n, duke shtuar se aleanca do të mbronte çdo kryeqytet të një vendi anëtar, ndërsa Kahulindor konsiderohet si më i rrezikuari. Kjo është një javë e shkëlqyer trajnimi për NATO-n dhe nuk mund të vijë në një moment më të rëndësishëm, pasi ne rrisim ndërveprueshmëritë nga pikpamja procedurale. Ne po flasim të njëjtën gjuhë, po flasim për NATO-n. Nga pikpamja teknike ne jemi në gjendje të komunikojmë në mënyrë digjitale dhe nga një kënd vështrimi njerëzor. Nëse duhet i dërgojmë ushtrit tona në lindje, pyetja për të 32 kombet do të jetë se kush do të mbrojë kryeqytetin tim, dhe përgjigja është vullneti i NATO-s. NATO dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë prezencë në Gjermani me baza të shumta ushtarake dhe logjistike. Afërsia e Gjermanisë me enklavën ruse të Kaliningradit e bën atë një nga vendet më të rëndësishme anëtare të NATO-s, por edhe vendin me gatishmëri më të madhe në rast të lufte. Si provë këtë të njëjtë, landi i Vestfalisë në Gjermani u zgjua nën sirenat e alarmit për të testuar nivelin e vigjilencës tek popullsia civile dhe gatishmërinë e tyre. Sirenat u dëgjuan deri në qytetin e Bonnit. Hera e fundit që u dëgjuan sirenat në të gjithë Gjermaninë ishte në shtator të 2023-shit. Ambasadori i Amerikanë në Ungari sulmoi jashtë për Budapestin për qëndrimin pro-rusisë dhe retorikën anti-amerikane. Teksa vendi shënoi 25 vjetorin e antarësimit në NATO, ai tha se nuk mund të lejojnë që të minohet besimi tek aleanca. Ambasadori amerikan në Hungari sulmoi Budapestin për ato që i quajti mesazhe të rrezikshme anti-amerikane dhe për zgjerimin e marrëdhënieve me Rusinë. Në një fjalim me rastin e 25 vjetorit të hyrjes së Hungarisë në NATO, presmen pohoi se kryeministri Viktor Orban po i izolonte veten gjithmonë më shumë nga aleatët dhe po minonte besimin tek NATO. Aleatët e Hungarisë po e paralajmërojnë vendin për rrezikët e marrëdhënieve të saj të ngushta me Rusinë. Nëse kjo është zgjidhja e politikës së Hungarisë dhe po duket gjithnjë më e qartë, ne do të duhet të vendosim se si të mbrojmë më mirë interesat tona të sigurisë, të cilat si aleat duhet të jenë siguria jonë kolektive. Këto shqetësime legjitime të sigurisë që ndajnë 31 aleatët e Hungarisë nuk mund të shpërfillen. Diplomati amerikan tha se Shubaja kërkon dialog me qeverinë hungareze dhe dëshiron raporte të bazuara në vlerat demokratike, sigurinë e përbashkët dhe prosperitetin. Disa orë pas fjalimit të ambasadorit, Viktor Orban publikoi një video në X ku flet për periudhat vështira në marrëdhëniet amerikane-hungareze. Administrata amerikane pret gjëra nga Hungaria që ne nuk duam dhe nuk mund t'i bëjmë, tha ai. Tensionet mes qeverisë së Viktor Orban dhe administratës së presidentit Joe Biden janë përkeisuar javët e fundit, pasi kryeministri hungarez bështeti hapur kandidaturën e republikanit Donald Trump për presidencën e SBA-s, pas takimit me Trump në Florida.
Orban vlerësoi Trumpin si kandidatin e vetëm presidencial amerikan, që mund të jepte fund luftës në Ukrainë, duke ndërprer ndihmën ushtarake për Kievin. Ishte gjithçka për ditarin e drekës këtu në A2 CNN për zhvillimet më të fundit dhe lajmet e ditës. Si gjithnjë, ju ftoj të na ndiqni në faqen tonë të internetit a2cnn.com, sikurse mund të informoheni në kohë reale edhe duke klikuar në rrjetet tona sociale. Bashkëndajemi këtu. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Miropafshim.